përshëndetje të gjithëve. Libri sotëm titullohet Esenca e Ashtavakra Gita, nga autori Ramesh Balsekar. Po hynë në një parathënje të librit, ku theksohet se një tipar i dukshëm i shkrimeve të shenjta lindore është përsëritja e përsëritur e së vërtetës bazike në aspektet e saj të ndryshme, të detajuara me fjalë të ndryshme dhe me ilustrimet dhe shëmbuj të ndryshëm. Synimi i kësaj është i jepet një shans i arsyeshëm nxënësit më me pak inteligjencë. Në Ashtavakra Gita gjithashtu, gjendet një sasi e konsiderueshme përsëritjesh. Një avantazh specifik i përsëritjes së tillë është se për ndonjë arsye misterioze, një deklaratë e caktuar do të ketë një ndikim të papritur te një person i caktuar në një moment të caktuar, edhe pse ajo deklaratë mund të jetë përsëritur disa herë më parë. Dhe madje, edhe për ata që tashmë kanë kuptuar diçka shumë qartë, një deklaratë veçante bërë në një kontekst të caktuar shpesh nxjerr në pa një aspekt delikat që më parë i kishte shpëtuar vëmendjes së tyre. Prandaj është e rëndësishme që të mos e merrni lehtë një përsëritje si një përsëritje të thjeshtë. Është e rëndësishme të mbani mend se kur mësuesi bën një deklaratë, ajo del nga buzët e tij në mënyrë spontane në atë kshana ose në atë pjesë të sekondës. Për të, kjo nuk është një përsëritje. Prandaj ka një rëndësi të caktuar të veçantë në lidhje me një kontekst apo rrethant të caktuar. Është e rëndësishme të dëgjoni çdo deklaratë të mësuesit si një mësim të ri dhe të mos e injoroni atë si një përsëritje të thjeshtë. Edhe muzika e mirë dëgjohet pa pushim dhe nga një muzikë e tillë rrjet kënaqësi e madhe sensuale. Sa më e rëndësishme duhet të jetë të dëgjosh të vërtetën nga buzët e mësuesit pa pushim, edhe pse është e njëjta e vërtetë. Tani po hyjmë në kapitullin e parë, ku fillon duke thënë se ekziston një traktat i lashtë në sanskrisht. Disa studiuese konsiderojnë atë më të vjetër se vetë Bhagavad Gita, dhe kjo quhet Ashtavakra Gita, i cili përbëhet nga një dialog midis të urtit Ashtavakra dhe nxënësit të tij, mbretit Janaka. Ky dialog ofron një shembull të jashtëzakonshëm të elementit hyjnor në marrëdhënien midis një mësuesi të vetë realizuar dhe një nxënësi jashtëzakonisht të pjekur. Domethënë, atij që po pret vetëm atë shkënditë shpejtë të fillimit në të vërtetën që sjell ndriçim të papritur. Ashtavakra Gita ofron në të njëjtën kohë një shpjegim manitës të drejtë për drejtë, pozitiv dhe të qartë doktorinës së jo dualitetit. Ndoshta kjo, më e mira që është bërë ndonjëherë. Ashtavakra Gita nuk është pothuajse aq i njohur sa Bhagavad Gita, për vetë arsyen se është aq i qartë dhe i paqartë, sa që nuk i përshtatet dredhjeve dhe kthesave të kërkuara nga komentuesit për të justifikuar parazotërimet e tyre filozofike ose prigjërie shpirtërore. Ai përmban deklarata jashtëzakonisht autorative dhe pohime të qarta, të bazuara në mënyrë të dukshme në përvojën dhe bindjen intuitive, sa që mohon dhe shfuqizon plotësisht çdo përpjekje për zgjuarsinë egzegetike apo akrobacinë intelektuale. Është një traktat relativisht i vogël, kompakt dhe i lidhur mirë, që përmban rreth 300 vargje me dy rreshta, që përcjell të vërtetën, të gjithë të vërtetën dhe asgjë tjetër veç të vërtetën. I urti Ashtavakra quhej kështu sepse kishte 8 kthesa ose deformime në trupin e tij. Ka të dhëna të ndryshme në lidhje me deformimet. Një legjend thotë se kur Ashtavakra ishte në barkun e nënës së tij, babai i tij recitonte vedat çdo ditë dhe Ashtavakra i dëgjonte të recitoheshin. Babai, edhe pse një njeri i devotshëm dhe besimtar, nuk ishte një njeri shumë dietar dhe kështu bënte një sër gabimesh në recitimin e vedave. Kështu që Ashtavakra, tashmë shumë i pjekur shpirtërisht, nuk mund të duronte të dëgjonte vedat të recitoheshin aq keq. Dhe kjo me rezultatin që ai nuk mundi të mos përpëlitej në barkun e nënës së tij,
dhe kështu të deformoj në tetë vënde. Ekziston një legjend tjetër në Mahabharata, që babai Ashtavakras me emrin Kahor i recitonte Vedat gruas së tij Sujata, kur fëmia i tyre ishte në barkun e Sujatës. Fëmia një ditë, pa pritmas bërtitje, me hirin tënd, babai im i dashur, unë i kam mësuar të gjitha Vedat, por është për të ardhur keq që ti bën disa gabime në shqiptimin tënd. Kahor, sipas këtij versioni kjo, një dietar i madhe i njohur për diturinë e tij, nuk mundi ta duronte këtë fyeri nga fëmia i tij palindur dhe mallkoi atë që do të lindte me 8 kthesa në trup, dhe kështu lindi Ashtavakra, i 8 lakuari. Historia vazhdon se babai i Ashtavakrës, Kahor, shkoi në oborrin e mbretit Janaka për të marrë një favor dhe ju kërkua të debatonte për çështje shpirtërore me studiuesit e oborrit të quajtur Vandin, i cili ishte djali i mbretit Varuna. Kahor u mund dhe si rezultat u dëbua në botën e poshtë me si prift në një sakrificë të kryer nga Varuna. Kur Ashtavakra ishte 12 vjeç, ai dëgjoi prallin e tatit dhe shkoi në oborrin e mbretit Janaka për të marrë pjesë në një debat të përgjithshëm ku ishin të ftuar studiuesit më të njohur. Ashtavakra kishte të vështirë të hynte në gjykatë, por më në fund ja doli. Kur asambleja pa Ashtavakrën duke u endur në oborr, të gjithë dietarët e mbledhur filluan të qeshin. Madje edhe mbreti i sjellshëm dhe i devotshëm Janaka nuk mundi të frenonte buzëqeshjen, por dëfrimi i tij u shndrua në abi kur ai pa që Ashtavakra i ri po qeshte paq fort sa kushdo tjetër. Mbreti u drejtua personazhit vogël të deformuar dhe i tha: "Djalosh, unë e kuptoj pse të tjerët qeshin, por nuk mund të ta kuptoj shkakun e të qeshurit tënd." Ashtavakra befa su bë serios dhe i tha mbretit se po qeshte sepse nuk e kuptonte se si mbreti mund të priste të gjente të vërtetën në një kuvend këpucarësh. Tani mbreti u zemrua dhe i kërkoi rënd Ashtavakrës të shpjegonte veten. Djaloshi u përgjigj, po aq rënd: "Është e thjesht, madhëria juaj. Të gjithë këta të ftuar të nderuar nuk janë më të mirë se këpucarët, sepse nuk shojnë dot për te i lëkurës. Ata nuk mund ta shojnë pranim brënda trupit fizik. Nëse të nxjerrja për i balte është thyer, a prishet hapësira brënda? Nëse të nxjerrja është e deformuar, a bëhet hapësira brënda e deformuar? Trupi im mund të jetë i deformuar, por unë jam i pa fund dhe i pa kufishëm." Mbreti, tashmë shumë i përparuar shpirtërisht, e dinte me njëherë se Ashtavakra ishte një shpirt plotësisht i vetë realizuar, dhe kështu të nesërmen, me kërkesën e Ashtavakrës, ai u pranua nga Ashtavakra si nxënës i tij. Kjo histori e Ashtavakrës, si të tjerat në lidhje me shumë shenjtorë, të urdhë dhe profetë të tjerë, është e qartë se nuk duhet kuptuar në kuptim të parë. Nuk është e vështirë të shihet domethënia e vërtetë e kësaj historie, si në rastin e tregimeve të ngjashme që kanë të bëjnë me të urdhë dhe profetë të tjerë si Buda, Lao Tzu dhe Zarathustra. Në rastin e Ashtavakrës, deformimi i trupit në 8 vende mund të ketë një referencë në rrugën e 8 fish të jogës. Ashtavakra pohon se iluminizmi nuk ka nevojë në të vërtetë për ndonjë praktikë dhe disiplinë të trupit ose mendjes. Iluminizmi mund të jetë i papritur dhe mund të ndodhë në një pjesë të sekondës sapo të ketë kuptuar qartë, jo në një kuptim të thjesht intelektual kjo, se kur nuk ka pasur në një sklavëri për asë kënd, se njeriu është gjithmon i lirë, se liria ka qënë gjithmon e drejta i lindjes së dikuit. Kështu, ekziston legjenda se Buda ka lindur në këmbë, me nënën e tij në pozicionin në këmbë. Në vend që të rëzoi, ai bëri 7 hapa dhe në hapin e 8, u ndal dhe bëri 4 thënjet e tij themelore. Samsara do të thot pa kënaqësi.
është e mundur të kapërcesh pak najsin. Ka një mënyrë për të kapërcyer pak najsin. Gjendja e lumturisë është nirvana. Në rastin e Zarathustrës, thuajse ndryshe nga çdo foshën tjetër e përsalindur, ai lëshoi jo një të qartë, por një të qeshur të madhe, sepse mendonte se jeta ishte menduar për të shijuar. Me kusht kjo që të mos i bënin të tjerë të pak kënaqur. Mendimet e mira, fjalët e mira, veprat e mira ishte thelbi i mësimit të tij. Ai është feja e vetme në të cilën agjerimi në rrjedhën normale jo vetëm që nuk rekomandohet, por ndalohet në mënyrë specifike. Lao Tzu supozoi të kishte qenë 80 vjeç kur lindi. Rëndësia e dukshme e legjendës nuk është se ai ishte në barkun e nënës për 80 vjet, por se ai u ngjis me mençuri dhe lindi i mençur dhe dembel. Mësimi i tij, çuditërisht i ngjashëm me atë të Nisargadatta Maharaj, nuk përfshinte asnjë praktikë apo disiplinë. Ai pohoi se nuk ka asnjë qëllim dhe asnjë rrugë, dhe se kuptimi i thellë dhe i qartë i përsosmërisë së asaj se çfarë është nuk ka nevojë për 80 vjet për të përmbushur, por përkundrazi mund të sjellë ndriçim të papritur dhe të menjëhershëm. Është për këtë arsye që legjendat dhe mitet e shumta në fe nuk duhen kuptuar në fjalë të parë. Ato supozohet të përcjellin domethënien e mësimit të veçantë në një mënyrë të shpejtë grafike, për të përcjell se fara përmban potencialin që nuk mund të shihet në farë. Në të vërtetë, ata njerëz që e kanë parë dikë si një farë, domethënë kjo si një foshnjë dhe duke u rritur, e kanë të vështirë ta pranojnë atë njerëz si të urtë në jetën e mëvonshme. Shpesh do të dëgjoni të thuhet nga ata: "Më besoni, e kam njohur që kur ishte fëmijë dhe nuk kishte asgjë nga i urtja apo shenjtori në të." Për shumë vite, Ramana Maharshi, i urti Arunachalës në Indinë Jugore, mbeti vetëm në një shpellë dhe ndërkohë familja e tij kishte hequr dorë nga çdo kërkim për të. Më pas, kur u bë e ditur vendodhja e tij, u bën përpjekje për ta kthyer atë në shtëpi, por pa rezultat. Në fund të fundit, kur nëna e tij shkoi tek ai dhe i kërkoi të kthehej në shtëpi me të, ai u detyrua t'i thoshte se ai nuk ishte më njeriu që ishte larguar nga shtëpia, se ai njeri nuk ekzistonte më. Dialogu mes Ashtavakrës dhe Janakas fillon kështu: "Ti nuk je as tok, as ujë, as zjarr, as ajër, as hapësirë. Ti je dëshmitari atyre 5 elementëve si ndërgjegje. Të kuptuarit e kësaj është çlirim." Pasi ka krijuar një marrëdhënie të mirë pune me nxënësin e tij, Ashtavakra shpejt shkon drejtë në thelbin e mësimit të tij në këtë varg dhe e ndjek atë menjëherë me vargun tjetër në cilin ai godet nxënësin e tij me një kombinim 1-2 që do ta kishte rrëzuar një nxënës të kalibrit më të ulët. Por Ashtavakra e ka gjykuar me saktësi nivelin e nxënësit të tij të nderuar. Kështu ai thot: "Nëse shkëputeni nga identifikimi me trupin dhe qëndroni të relaksuar në dhe si ndërgjegje, do të jeni pikërisht në këtë moment të lumtur, në paqe, të lirë nga skllavëria." Ky është thelbi i mosindhënies. Pjesa tjetër e dialogut është thjesht zgjerimi i kësaj të vërtetë thelbësore. Ato dy vargje duhet ta kenë shtangur Janakën në një gjendje tronditje e shpirtërore, gjë që ishte pikërisht ajo që synonte të bënte Jurti si mësues. Ai duhet ta ketë kuptuar se Janaka ishte në një fazë përparimi shpirtëror ku ishte zhvilluar një blok i caktuar dhe ai blok duhet të ishej vetëm një shpërthim të fuqishëm. Rezultati i këtij shpërthimi të vazhdueshëm do të shihet së shpejti në transformimin e papritur që ndodhte nxënësi në fund të këtij udhëzimi fillestar. Në këto dy vargje, të cilat janë 7 të tilla me nga dy vargje,
Ka disa fjalë që janë më domethënëse në lidhje me ndriçimin e papritur që vjen vetëm ndërmjet të kuptuarit që nuk ka nevojë për asnjë lloj përpjekjeje. Ashtavakra vazhdon. Jo, nuk jeni trupi që përbëhet nga 5 elementë. Ju jeni ajo ndërgjegje që i ka dhënë trupit inert ndjesinë që i bën shisa të funksionojnë në lidhje me objektet e tyre. Është ndjenja ajo që e bën aparatin psikomatik të funksionojë si një njësi. Duke parashikuar pyetjen nga nxënësi i tij inteligjent, mësuesi thotë më tej. Ti nuk je organizmi fizik, por vetdia e cila nuk punon si dikush përgjegjës për operacionet të organizmit fizik, por thjesht si dëshmitari atyre operacioneve. Ke identifikuar gabimisht veten si individ, si kryerës i të gjitha veprimeve që ndodhin përmes organizmit fizik, dhe në këtë mënyrë pa nevojë merr përsipër përgjegjësinë për veprimet që ndodhin. Dhe kështu merr përsipër skllavërinë nga e cila tashmë po kërkon çlirimin. Dëshmitari nuk mund të jetë bërësi, dhe përrjedhoi nuk je bërësi. Me këtë kuptim, ju mund të shkëputeni nga identifikimi i gabuar me trupin. Dhe kur ta bëni këtë, ju automatikisht do të merrni pozicionin tuaj të vërtetë si dëshmitar dhe do të qëndroni të qetë në ndërgjegje. Si ndërgjegje, sepse nuk ka tension të përgjegjësisë për këto veprime. Ashtu si drita e diellit i bën objektet në një dhomë të perceptueshme, por nuk shqetësohet për atë që ndodh me objektet, është në vetdije që shfaqen të gjitha objektet fenomenale dhe objektet të tilla perceptohen dhe njihen nga ndërgjegja përmes objekteve të ndjeshme. Por ndërgjegja nuk është përfshirë në atë që ndodh me objektet fenomenale, duke përfshirë këtu qenjet njerëzore. Vetdia ti i vërtet thjesht dëshmon të gjitha ngjarjet si në një ëndër. Gjendja e të qenit i pa identifikuar nga trupi është gjendja e dëshmisë, kur individi unë nuk është i pranishëm. Dhe kjo gjendje dëshmisë të shkëputur është me të vërtet gjendja e çlirimit. Kjo është ajo që do të thotë mësuesi i vetë realizuar, kur thotë se kur qëndroni të relaksuar në ndërgjegje, do me thënë kjo pa identifikim me trupin, gjendja e çlirimit është e papritur dhe e menjëhershme. Baza e këtij koncepti të ndriçimit të papritur është të kuptuari se nuk mund të ekzistojë asnjë individ si i tillë, sepse gjithçka që ekziston është vetdia në të cilën shfaqet tërësia e manifestimit fenomenal, duke përfshirë këtu qenjet njerëzore individuale. Individi i supozuar nuk ka qenë kurrë në robëri. Ai mendon se është në robëri vetëm sepse ka harruar identitetin e tij origjinal si dëshmitar i ndërgjegjes dhe i ka identifikuar veten në mënyrë të rreme me trupin fizik. Fjalët "qëndroni të qetë në ndërgjegje" përbëjnë bazën e mësimit të Ashtavakrës. Ai nuk përshkruan ndonjë grup rigoroz praktikash dhe disiplinash. Gjithçka që i nevojitet që ndriçimi të ndodhë është një kuptim i qartë i një dimensioni krejt ndryshëm nga të kuptuarit intelektual. Ajo që sjell të kuptuarit intelektual është besimi në atë që kuptohet. Por një kuptim intuitiv bazohet në besim. Besimi të kuptuarit intelektual bazohet në argumentim, logjik, përpjekje dhe konflikt. Besimi të kuptuarit intuitiv bazohet në një farë pashmangshmërie të pashmangshme, një pranim të qetë të asaj se çfarë është, krejtësisht i lirë nga çdo dyshim apo opinion. Në këtë fazë, Ashtavakra dëshiron që Janaka ta pranojë mësimin e tij mbi besimin, dhe ai nuk parashtron argumente për të mbështetur deklaratat e tij. Besimi nuk do të thotë domosdoshmërisht një konflikt me arsyen ose një zvendësues i arsyes. Ajo thjesht do të thotë të mos përjashtohet mundësia e ekzistencës së disa niveleve të realitetit për te perceptimeve të pastra shqisore. Besimi është fuqia që është në gjendje të sjellë perceptimin spontan të së vërtetës.
Besimi e një intuitivisht u nazën e së vërtetës dhe hap syrin e zemrës për të kuptuar të vërtetën. Pohimi i sigurt i ashtavakrës se ndriçimi do të ndodhë, po në këtë moment do të thotë qartë ky moment i tanishëm, që është momenti i përjetshëm, kur mendja dhe konceptualizimi i saj është plotësisht e përjashtuar. Duke qenë se ai e di se nxënësi i tij është në atë fazë, duke folur nga niveli trup-mendjes si individ, ai thotë: do të jesh pikërisht në këtë moment i lumtur, në paqe, i lirë nga skllavëria, sepse kjo është ajo që ai po kërkonte. Ajo që ai do të thotë është se sapo të ketë disidentifikim me trupin, individi unë, ego kjo, do të jetë zhdukur dhe do të jetë arritur një fazë në të cilën unë nuk mund të jetë prezent kundrejt ti. Kjo është një fazë në të cilën frika dhe konflikti mungojnë plotësisht. Një fazë me fjalë të tjera, e lumturisë, e paqes, e lirisë nga robëria. Në të vërtetë, në fund të mësimit fillestar të ashtavakrës që përfshin 20 vargjet e para, dishepulli i tij mbretëror tronditet nga vetë kënaqësia e individualitetit të tij dhe ka përvojën aktuale subjektive të unitetit, dhe nuk mund të mos shpërthej në një këngë të pavarësisë të tij shpirtërore. Ashtavakra vazhdon: ju jeni kafshuar nga gjarpri si vdekjeprurës i egos dhe prandaj konsideroni veten si kryerës. Pi nektarin e besimit se ti nuk je bërësi dhe je i lumtur. Në atë varg, ashtavakra shkon në rrënjën e çështjes. Çfarë është ajo që është në rrënjë të konceptit të skllavërisë dhe pakënaqësisë? Është kuptimi i kryerjes, nocioni i vullnetit. Gjithë mekanizmi asaj që njihet si të jetuarit e jetës bazohet në nocionin se sa herë që një qenie njerëzore vepron në çfarëdo mënyre, pavarësisht nga akti, është sepse ai dëshiron të veprojë në atë mënyrë. Me fjalë të tjera, supozohet se vullneti qëndron pas çdo akti të një qenie njerëzore dhe për këtë arsye ai është përgjegjës për të. Fakti i çështjes, megjithatë, është se qenit njerëzore zakonisht nuk veprojnë, por reagojnë ndaj një stimuli të jashtëm. Nëse mendohet edhe pak për këtë çështje, do të jetë qartë se shumë pak veprime janë me të vërtetë rezultati vullnetit ose akteve të vullnetit. Shumicën e kohës të jetuarit, për shumicën e njerëzve, kushtëzohet nga një sër refleksesh të bazuara në thelb, në instinkt, zakon dhe madje propagandë. Shtrirja e veprimit të qëllimshëm dhe të konsideruar në jetën reale është jashtëzakonisht e kufizuar. E megjithatë, pothuajse çdo person beson me vendosmëri se ai është bërësi i këtyre gjërave. Dhe kjo është arsyeja pse ashtavakra i referohet këtij nocioni të vullnetit individual si kafshimi i gjarprit, vdekjeprurës të egos. Ndjenja e kryerjes, nocioni i vullnetit të lirë, është në rastin më të mirë vetëm një impuls, një demonstrim i egos, i konceptit unë. Për sa kohë që ky kusht mbetet, për sa kohë që ka identifikim me një objekt fenomenal si një unë më vete, aq gjatë duhet të vazhdojë robëria. E vetmja praktikë që mund ta çlirojë njeriu nga helmi i veprës është braktisja e këtij identifikimi me një objekt të saktuar si unë. Një braktisje e tillë mund të vijë vetëm ndërmjet të kuptuarit të qartë dhe të thellë të besimit se vullneti ose ndjenja e kryerjes është thjesht një përfundim. Sepse në të vërtetë, nuk ka asnjë entitet për ta ushtruar atë. Qenjet njerëzore mund të mendojnë se ata jetojnë jetën e tyre. Por në fakt, jeta e tyre po jetohet si pjesë e funksionimit total të të gjithë këtij manifestimi fenomenal. Të gjitha ngjarjet së bashku përbëjnë funksionimin e manifestimit sipas zinxhirit të pajepur të shkaksisë.
Do të ishte e pabesueshme të imagjinoje që një funksionimi tillë i tërësisë mund të linte ndonjë hapësirë apo fush veprim për vullnetin individual, përveç natyrisht si pjesë e atij funksionimi kjo. Është për këtë arsye që ashtavakra i referohet besimit si ilaçi i vetëm për kafshimin e gjarprit të kryerësit. Besimi se qenia njerëzore ekziston, jo si një entitet individual trupmendje që është thjesht një objekt fenomenal, por si noumenon, siç është vetvetja kjo. Jo si objekt individual, por si subjekt i vetëm. Një besim i tillë sjell kuptimin spontan dhe të papritur se unë jam subjekti i vetëm dhe i gjithë manifestimi fenomenal është preja im objektive. Unë jam vetdia universale brenda së cilës spontanisht ka lindur tërësia e manifestimit fenomenal. Ashtavakra vazhdon. Ashtu si hapësira gjithë përfshirëse është brenda dhe jashtë nxjerrës. Po ashtu edhe vetdia e përjetshme dhe gjithë përfshirëse është imanente në të gjitha qenjet dhe objektet. Kufiri i nxjerrës mund të duket se kushtëzon dhe kufizon hapësirën brenda enës. Por në fakt hapësira, si e tillë, nuk mund të kushtëzohet nga tenxherja e cila vetë ekziston në hapësirë. Në mënyrë të ngjashme, megjithse vetdia universale mund të duket se kushtëzohet nga aparati individual psikomatik, të gjitha objektet fenomenale janë thjesht paraqitje në ndërgjegje. Gjithçka që ekziston është vetdia, imanente në çdo gjë fenomenale. Përderisa nuk mund të ketë asnjë fenomen pa vetdije. Në këtë varg përmbyllës, ashtavakra nxjerr në parën sinë e theksimit të sfondit dhe imanencës në vend të elementit personal, në mënyrë që fokusi përfundimtar të mos jetë aq shumë në natyrën e vërtetë të vetvetes, por më shumë në tërheqjen në impersonalitet. Në vend që të thotë se natyra jote e vërtet është vetdija, a i thot se gjithçka që ekziston, brënda dhe jashtë gjitha fenomeneve, është vetdia. Po futem tashmë në kapitullin e dytë, me një vargë ku ashtavakra thot, unë nuk jam ky trup, as nuk kam dhe një trup, sepse nuk jam një individ i veçuar, por ndërgjegje e pastër. Sklavëria ime vetme ishte se kisha një oreks për jetën. Në këtë varkë të mësipër, Janaka shpalli disidentifikimin total me çdo aparat psikosomatik si një individ më vete. Prandaj, duke qënë se vetë baza e konceptualizimit është dukur, objektivizmi ka pushuar dhe ka lindur një marrëdhënie jo objektive. Me fjalë të tjera, Janaka konstaton se ai nuk e mendon fare veten si një objekt, asnjë lloj objekti, qoftë ky fizik apo psikik, dhe prandaj gjen veten pa asnjë cilësi objektive. Ai është i lirë nga vetë ideja si as prania dhe as mungesa e ndonjë gjëje të perceptueshme apo të imagjinueshme. Kjo e ka çuar atë në një marrëdhënie jo objektive me të tjerët. Pasi ai nuk i konsideron më objektet e tjera, të gjalla qofshin këto apo të pajeta, si objektet e tij. Kështu, Janaka tani i sheh si subjektin e supozuar unë dhe objektet e supozuara të tij si thjesht paraqitje. Ky kuptim, kjo bindje intuitive, është se si objekte ne të gjithë jemi thjesht dukje pas një substancë në dukuri, por që, si noumenon, si vetvete, si ajo që është, ajo që jemi të gjithë, nuk mund të jetë diçka e ndryshme. Kjo do të thotë në fakt ndriçimi papritur, eliminimi me njëhershëm i asaj që konsiderohet metafizikisht si ignorancë. Dualiteti është pranuar si pjesë e mekanizmit të manifestimit, ndërsa dualizmi i unë si pseudo-subjekt kundër tjetrit si objekt është dukur.
Ndoshta është e nevojshme të shtohet se në një marrëdhënie jo objektive si kjo, në të vërtetë nuk ka dashuri të brendshme. Dashuria, siç kuptohet përgjithsisht fjala, nuk kupton ndarjen. Ndoshta një marrëdhënie jo objektive nuk do të thotë dashuri, por dhëmshuri ose ndryshe karuna. Thelbi i kësaj është gëzimi me njërshëm të qenit në një mëndje. Ne nuk i duam të tjerët, ne jemi të tjerët. Ajo që më vënë duke edhe Janaka është se ky kuptim themelor nxjerr në pa faktin ne pamohueshëm se përveç këtij perceptimi të qartë se substanca primare të gjitha qenieve të ndjeshme dhe të pandjeshme është i njëjti noumenon. Nuk mund të ketë asnjë veprim, asnjë përpjekje që mund të çojë një individ drejt ndriçimit të tij. Kjo është kështu sepse një besim i tillë bazohet në konceptin se ekziston një ai për të ndriçuar, ndërsa iluminimi thjesht tregon një gjendje qenie ku asnjë individ i veçantë nuk mund të ekzistojë. Çdo veprim, çdo praktikë është fenomenale dhe është e qartë se një fenomen nuk mund të veprojë sipas noumenon, do të thënë vetvetes. Një hije nuk mund të veprojë mbi substancën e saj. Me fjalë të tjera, çdo procedurë, praktikë ose veprim i qëllimshëm i çfarëdo lloji është një pengesë e caktuar ndaj asaj që njihet si zgjim, iluminim ose ndriçim. Kjo sepse çdo vepër e qëllimshme bazohet në besdytni se ekziston një individ. Iluminizëm është emri që i jepet shtetit nomenal, vetvetes. Si mund të ndriçohet një objekt fenomenal? Ndoshta gabimi ka lindur për shkak të një konfuzioni midis asaj që kuptohet me fjalën zgjim dhe efektit të një zgjimi të tillë që mund të kuptohet me fjalën shpëtim. Zgjimi është ajo që i ka ndodhur Janakës kur dëgjoi fjalët e Ashtavakrës. Një rastësi e papritur e të kuptuarit intelektual dhe e të kuptuarit intuitiv. Kundarja relative e mendjes në subjekt dhe objekt shërohet papritur në tërësinë e saj originale, duke shkaktuar kështu një përjetësi të menjëhershme përmes një ndërprerje të menjëhershme në vazhdimsinë e kohës gjatjes. Kjo do të thotë qartë se asnjë veprim ose proces, baza e të cilës është kohës gjatja, nuk mund të sjellë një pezullim ose ndërprerje të papritur në funksionimin e saj kohor. Është mësuesi ai që vepron si katalizator që sjell shërimin e nevojshëm të mendjes së ndarë përmes një ndërhyrjeje të menjëhershme të përkohshme në një moment të përshtatshëm, kur paraqitet një zgjidhje e vazhdimësisë së një pasnjëshme. Dhe është e qartë se një moment kaq i përshtatshëm nuk mund të krijojë vullnetarisht në kontekstin e kozgjatjes hapsinore. Një moment i tillë i përshtatshëm mund të ndodhë vetëm si një pjesë e funksionimit nomenal të tërësisë. Vetëm kur vetë ndodhja e iluminizmit është e përshtatshme si pjesë e asaj çfarë është në atë kshana apo pjesë të sekondës. Marrëdhënia jo objektive sjell në vetë natyrën e saj këto dy zhvillime. Konceptualizimi pushon. Jeta jetohet spontanisht pa vullnet. Kështu thot Janaka në ato dy vargje. Ai e kuptoi atë që Ashtavakra donte t'i thoshte se konceptualizimi ose objektivizmi është ajo që na pengon të perceptojmë atë që ne vërtet jemi. Nëse pushojmë së fabrikuari objekte në mendje, ne do të ndalojmë së perceptuari atë që nuk jemi dhe do të kuptojmë atë që jemi. Një perceptim i tillë i asaj çfarë ne jemi është vetëm ndriçimi që kërkohet. Është zgjimi nga ëndra e një universi objektiv në aktualitetin noumenal të asaj çfarë është, që është para çdo mendimi, çdo konceptualizimi. Shkurtimisht, gjithçka që tha Ashtavakra dhe që Janaka kuptoi është se përsa kohë që ne konceptualizojmë, ne nxjerrim veten jashtë nominalitetit ton dhe sapo të ndalojmë konceptualizimin,
jemi në nominalitet. Edhe duke thënë këtë, edhe kjo thënie është konceptualizuese. Mund të shtohet se konceptimi nuk është lloj i pengesës që ka nevojë për një zvendësues ose një kundërforcë për ta eliminuar atë. Në të vërtetë, çdo veprim pozitiv mund të forcojë vetëm pengesën, sepse pengesa u ngrit në radhë të parë për shkak të veprimit pozitiv të konceptimit. Ndalimi i konceptimit është i gjithë veprimi, një lloj veprimi negativ që është i nevojshëm. Themeli mbi të cilin bazohet i gjithë konceptualizimi është identifikimi i gabuar i asaj çfarë unë jam, që është subjektiviteti kjo, me atë që unë dukem të jem si objekt. Është entiteti supozuar i veçuar unë, ai që merë përsi për përgjegjësin dhe mjerimi dhe pakënaqësin pasuese të kryerjes. Nëse hiqet dorë nga ky identiteti rim, vetë baza e konceptualizimit do të jetë shembur. Atëherë, siç Janaka thotë, si mund të ndodhë konceptualizimi kur ai ka humbur mbështetjen bazë? Vështirësia e dukshme e disidentifikimit është se ne jemi me të vërtetë ndjeshmëria, aftësia subjektive, unë. Por ne harrojmë elementin e ndjeshëm si qenie e ndjeshme dhe identifikojmë veten me qenien individuale. Gjithçka që duhet është të kuptojmë situatën ashtu siç mbizotëron. Vëzhgoni identifikimin e rim të paktën intelektualisht në fillim. Ku një arsvetim i til intelektual, do me thënë kuptimi dialetik, shkon thellë e më thellë dhe arrin në fazën e bindjes absolute, shkakton një të reqë në impersonalitet, një lirim të saktuar të identifikimit të rem. Ajo sjell një negativitet konceptual që krijon një sër kushtesh për asgjësim përfundimtar të unë dhe shfaqjen e asaj që quhet zgjim ose iluminim ose çfarëdo tjetër. Nëse preferoni, mund ta quani këtë proces një përpjekje. Por çështja është se ky proces në vetvete është domosdoshmërisht një lloj procesi negativ. Do të thotë thjesht të kuptosh situatën. Nuk është përpjekja pozitive e një individi me synimin e qëllimshëm për të sjellë një rezultat pozitiv. Gjithçka që ndodh është se kuptimi intelektual apo dialektik, kur lejohet të funksionojë, gradualisht kthehet në bindje. Kjo nga ana tjetër krijon kushtet e nevojshme psikosomatike që kuptimi noumenal të ndodhë papritur në një kohë të përshtatshme, në rrethana të përshtatshme. Mendja e ndarë rifiton tërësinë dhe shenjtërinë e saj. Një transformim i tillë i papritur, metanoeza e njohur me emra të ndryshëm si zgjimi apo ndriçimi, do të thotë në fakt përvojë subjektive e ndjenjës unë. Është kjo përvojë subjektive që Janaka shpreh në tre vargjet e fundit të reagimit të tij të menjëhershëm ndaj udhëzimeve fillestare të mësuesit të tij. Disidentifikimi me trupin ka sjellë shpërbërjen e unë dhe bashkë me të edhe dëshirën, vullnetin dhe dëshirën për jetën. Prandaj, thot Janaka, kur nuk ka më dëshirë dhe entuziazëm për jetën, vetë themeli dhe baza e sklavërisë konceptuale është hequr, pavarësisht nëse ai është i gostitur dhe i kënaqur, ose i bezdisur dhe i mërzitur. I qetë, me perceptimin e vetes, nuk është as i kënaqur dhe as i mërzitur. I mençur i dëshmon veprimet e trupit të tij, sikur të jetë dëshmitar i veprimeve të një trupi tjetër. Atëherë, si mund të ndikohet ai nga lavdërimi apo faji? Ai që ka pushuar së konceptuari dhe, si rjedhim, është i lirë nga lidhja me objektet qisore, por te qifteve të ndërlidhura të të kundërtave dhe i lirë nga vullneti, pranon me qetësi çdo gjë që i del në rrugën normale. Në këtë grup vargjesh të bukura, Ashtavakra paraqet portretin e një rasti ku ka ndodhur ndriçimi.
ku ka ndodhur një transformim nga fenomeni unë në nomenalin unë, ku perceptimi është bërë tërësisht jo relativ me objektet, ku, me pak fjalë, jeta dhe funksionimi të gjitha objekteve fenomenale, përfshirë edhe të tinë, thjesht dëshmohet, në një mënyrë krejtësisht impersonale, pas një përfshirje, pas një gjykim. Me fjalë të tjera, mendja e ndarë dualitetit relativ është shëruar në tërësinë e nominalitetit absolut. Ashtavakra në fakt i thot Janakës se kjo është ajo që ndodh në të vërtet kur ka zgjim të vërtet, ndriçim të vërtet. Shini vetë nëse kjo ka ndodhur, sugjeron ai. Pika thelbësore në këtë test nuk është vetë testi, por domosdoshmëria për të. Thelbi i së vërtetës është në përjetimin e saj. Siç thoshte Nisargadatta Maharaj, unë jam e vërteta. Që do të thotë se përjetimi i së vërtetës e shëndëroj unë në unë. Objektin fenomenal në subjekt nomenal. Në të vërtetë, nuk ka asnjë transformim si i tillë. Më shumë një fshirje një identiteti të rim që ishte mbi vendosur. Gjithsesi, e vërteta, kur konceptohet dhe vokalizohet, nga kushdo qoftë, nuk mbetet më e vërtet për bëhet koncept. Një lloj ngjashëm transformimi duhet të ndodhë te një nxënës, dhe mësuesi e konsideron detyrën e tij të testojë nxënësin në lidhje me reagimin e fjalëve të tij. Treguesi të tij drejt së vërtetës, për të gjetur nëse ka pasur pranueshmëri të mjaftueshme në nxënësin. Në testimin e nxënësit të tij, mësuesi nuk shqetësohet aq shumë për aftësinë e tij për të dhënë njohuri, sa për aftësinë e nxënësit për të kuptuar dhe përvetësuar atë njohuri. Është vërtet karuna shumë e thellë e dëmshurisë që e bën mësuesin aq të etur dhe të shqetësuar, saqë ndriçimi duhet të ndodhë në rastin e nxënësit. Mësuesi, si një gjinani, sigurisht që është plotësisht i vetëdijshëm për implikimet totale të ndodhjes së iluminizmit. Ai e di se është një ndodhje jo personale dhe se nominalisht nuk ka dyshim që diçka të ndodhë në të vërtetë edhe në mënyrën personale. Por fakti mbetet se fenomenalisht, madje edhe konceptualisht, dëmshuria e thellë e qëndrueshme është e pranishme në çdo gjinani, siç ishte e pranishme te Buda, dhe është kjo dëmshuri që e bën mësuesin të bëjë më të mirën për nxënësin. Së pari, Ashtavakra i kërkon Janakës të sigurohet që të mos ketë asnjë mbetje më të vogël të ndonjë frike nga vdekja, asnjë rezervë mendore në lidhje me shpërbërjen e trupit dhe të egos. Ai dëshiron që Janaka ta di absolutisht se egoja nuk i mbijeton shpërbërjes së trupit, se nuk do të marrë një trup të ri me kalimin e kohës, sepse ndriçimi mund të ndodhë vetëm kur egoja, unë, baza e së cilës është kohëzgjatja, është shuar plotësisht. Më pas, Ashtavakra kalon në ndjenjën e qetësimit, e cila është vazhdimisht e pranishme në gjinani, dhe për shkak të së cilës, ai është i papërshkrueshëm nga kënaqësia dhe dhëmbja, fitimi ose humbja, lavdërimi ose kritika. Gjinani e shep punën e trupit të vetë si atë të çdo trupi tjetër dhe është krejtësisht i lirë nga çdo vullnet të dëshirë. Madje edhe nga dëshira për ndriçim. Ai nuk ka parapërqim për gjërat të pranueshme në krahasim me gjërat të papranueshme, sepse ai është plotësisht i kënaqur. Ai e pranon atë që vjen natyrshëm gjatë gjithë jetës së tij, pas një ndjenjë vullneti. Kështu që për të nuk ka asgjë për të bërë ose për të mos bërë. Me fjalë të tjera, Ashtavakra i jep Janakës një list kontrolli shumë të ngusht, një që i lë pak hapësirë për racionalizim. Janaka duhet të zbuloj vetë se cili është niveli i tij shpirtëror. Kur mësuesi vendos një provë të tillë për nxënësin,
Reagimi i parë nga nxënësi, jo ndaj përmbajtjes së provës, por ndaj faktit që vetë testi po vendoset, është më i rëndësishmi dhe zbulon më njëherë kalibrin e nxënësit. Janaka ishte mjaft i mençur dhe mjaftueshëm i pjekur për të kuptuar se mësuesi kishte vendosur provën ndërmjet dëmshurisë për të, dhe jo nga ndonjë dëshire të çoroditur për ta dështuar atë. Nëse ai do të kishte shfaqur pak kënaqësinë më të vogël, ai do ta ekspozonte egon e tij aq shumë qartë sa ashtavakra nuk kishte nevojë të priste përgjigjen e testit të tij. Meqense ai i kishte kuptuar mirë dhe me të vërtetë mësimet e mësuesit, Janaka, përkundrazi, përgjigjet me përulësi të madhe dhe mirënjohje të plotë që mësuesi i tij duhet ta kishte gjetur atë të denjë për t'u testuar. Në çdo përgjigje tjetër, do të kishte krijuar ndoshta një ndarje të pakalueshme midis mësuesit dhe nxënësit. Por pa dyshim që koha ishte pjekur. Nxënësi i pjekur ishte gati për iluminim, dhe mësuesi po aq entuziast për të dhënë atë shkëndij që do ta sillte atë. Prandaj, reagimi i Janakës është jo vetëm mjaft i përshtatshëm, por përgjigja e tij është pa aq e natyrshme dhe spontane, dhe përjedhoi më e rëndësishmja, e lehtë dhe e sinqertë. Nuk ka asnjë hezitim në përgjigjen e tij. Asnjë ndëryrje nga mendja e ndarë. Nuk ka ankth nëse përgjigja e tij vjen nga brenda, dhe për këtë arsye nuk mund të mos arrijë zemrën e mësuesit të tij. As pyetja dhe as përgjigja nuk kanë ndonjë bazë dialektike. Vetëm zemra shqetësohet, jo mendja. Janaka i drejtohet mësuesit në përgjigjen e përfshirë në 6 vargje me fjalën Hanta. Një formë shkurtër e Arihanta ose Ashita, që do të thotë ai që kanë poshtur armiqtë e dikujt. Domethënë, 6 emocione tradicionale afektive: të dëshirës, zemërimit, zilis, lidhjet, arroganca dhe xhelozia. Me pak fjalë, egoja, e cila është baza e të gjitha të lasheve fenomenale. Sapo egoja ekspozohet dhe dëbohet, manifestimet e saj fenomenale pushojnë automatikisht. Pikërisht kjo formë e respektuar e adresimit, e cila doli kaq spontanisht, duhet ta ketë kënaqur ashtavakrën dhe të ketë hequr të gjitha dyshimet, nëse ka pasur ndonjë. Përgjigja e Janakës në 6 vargjet pas asaj forme adresimi mund të kishte forcuar bindjen, krenarin dhe gëzimin e ashtavakrës në dishepullin e tij të jashtëzakonshëm. Janaka thot: kush mund ta pengoj të vetë realizuarin, i cili ka njohur unitetin e noumenit të pamanifestuar dhe të manifestimit fenomenal? Të veproj si të doj. Të veproj si të doj do të thot shumë veprime spontane, për arsyen e thjesht se Inani nuk ka dëshira apo vullnet të ti. Prandaj, të gjitha veprimet që duket të jenë të një individi janë, në realitet, veprimtari spontane të funksionimit noumenal. Në këtë varg, Janaka nxjerr në pa faktin se megjithse disa veprime të ti mund të duken se kanë njollën e mos përputhjes me urdhrat e shkrimeve të shenjta, ato nuk janë veprime të një individi të identifikuar me vullnetës supozuar. Si të tilla, ato janë krejtësisht të papërcaktuara, pa as prekjen më të vogël të kryerjes. Me fjalë të tjera, e gjithë veprimtaria që duket se kryhet nga Inani është veprimtari noumenale spontane e atij momenti. Thjesht dëshmohet nga Inani, pa asnjë përfshirje, pas një gjykim. Nëse dikush është ndihmuar, kjo nuk është për shkak të dëshirës së tij. Nëse dikush nuk është ndihmuar, kjo nuk është përkundër dëshirës së tij. Inani jeton vetëm në momentin e tanishëm, pa u marrë me kozgjatjen. Në të vërtetë, ajo çfarë unë jam
është ndërgjegje, pastor. Bota është si një shfaqje e një magjistari. Si mund të ketë ndonjë çështje refuzimi apo pranimi për mua? Të qëndrosh në të vërtetën, të qëndrosh në natyrën e vërtetë të vetvetes, është gjithçka që është e nevojshme. Ti je nomenon, vetvetja e vërteta. Të të thuet se duhet të bësh diçka, mund të jetë orientim. Sepse kjo do të nënkuptonte se ka diçka për të fituar nga dikush përmes përpjekjeve. Por individi që supozohet të bëj përpjekjet, thjesht nuk është aty. Individi i supozuar ishte një mit, një iluzion. Gjithçka që ekziston është nomenon brenda të cilit, si një shfaqje magjike kjo. Është faqur iluzioni i universit fenomenal. Janaka e bën shumë të qartë se ai e ka kuptuar qartë atë që është avakra, është përpjekur ta bëj atë të kuptoj. Do me thënë, se nuk ishte se përpjekjet e ti ishin të pamjaftueshme ose se ishin përpjekje të gabuara, por thjesht se bërja e përpjekjeve ishte vetë sklavërie. Përpjekja përmbante dëshirën iluzore nga ana e një individi iluzor për të arritur një qëllim iluzor. Gjithçka që ishte e nevojshme, ishte të kthente shikimin e tij në brondësi, ndërsa e gjithë përpjekja e tij ishte domosdoshmërisht e drejtuar nga jashtë. Mendja, kur kthehet në brondësi, pushon se konceptuari, dhe ndërprerja e konceptualizimit është e barabartë me çlirimin. Sepse vetë konceptualizimi ishte krijimi i sklavërisë. Çështja e mendimeve që lindin ose konceptualizimi i mendjes ka qenë një çështje e konfuzionit dhe keqkuptimit të konsiderueshëm. Nëse vetdia ka qenë gjithmonë e lirë dhe e papenguar, përse vetdia e identifikoi veten me çdo trup individual dhe në këtë mënyrë shkaktoi kufizimin e saj si vetdi apo mendje personale dhe kështu shkaktoi në mënyrë të panevojshme gjithë këtë telazh për skllavërinë dhe çlirimin në radhë të parë. Ka dy mënyra për të parë pyetjen dhe të dyja këndvështrimet e shpërbëjnë pyetjen në mënyrë që një përgjigje të bëhet e tepërt. Nëse vetdia është fillimisht dhe gjithmonë krejtësisht e lirë, pse nuk duhet sa kufizoj veten dhe në këtë mënyrë të angazhohet në lila që është kjo jetë? Ky akt i qëllimshëm i kufizimit të vetvetes në një ndërgjegje individuale është pjesë e lirisë së tij. Gjithashtu, është vetëm përmes kësaj ndarjeje në marrëdhënie subjekti dhe objekti që vetdia mund të perceptojë dhe një universin fenomenal që ka krijuar brenda vetes. Një qenie e ndjeshme bëhet subjekt dhe i percepton qenet e tjera të ndjeshme si objekte. Dhe ky është mekanizmi që vetdia të njohë manifestimin. Sklavëria nuk lind thjesht nga dualiteti i marrëdhënies subjekt-objekt. Një dualitet i tillë është mekanizmi i nevojshëm për njohjen e fenomenalitetit nga vetdia universale. Lila e ndërlidhjes midis qenieve njerëzore, shfaqjes magjike kjo, që ndërgjegja siguron brenda vetes, duke u shkaktuar kënaqësinë dhe mirimin e supozuar individëve në jetën e tyre të supozuar, nuk është rezultati i mekanizmit të dualitetit, por lind përmes operacionit të dualizmit. Dualizmi shkaktohet nga entifikimi i çdo trupi si një subjekt i veçuar. Duke parë faktin themelor se të gjitha janë objekte dhe është vetëm emri absolut ai që është objekti i vetëm. Me fjalë të tjera, është pikërisht ky supozim i subjektivitetit nga një objekt fenomenal që është shkaku i sklavërisë supozuar. Dhe thjesht njohja e këtij fakti nuk kupton çlirimin e supozuar. Dhe këtë do të thot Janaka në ato vargje. Ai e ka kuptuar se ajo që duket se është, është organizmi trupmëndje. Por se ajo çfarë ai është, është emri subjektiv. Prandaj, nuk ka asgjë për të bërë për arsyen e thjeshtë se një pamje e thjeshtë, organizmi trupmëndje është i paaftë të bëjë asgjë vetë.
sepse nuk ka ekzistencë autonome dhe të pavarur. Një organizëm mund të jetojë vetëm sipas natyrës së tij themelore, dharmës, mënyrës se si është krijuar dhe kushtëzuar. Ajo thjesht përmbush rolin e saj në lila. Megjithse mund të ketë një iluzion vullneti dhe zgjedhjeje. Po hy në kapitullin e 4, ku Ashtavakra vazhdon me këto dy vargje. Do të thotë sklavëri, kur mendja dëshiron diçka ose i dhërohet për diçka, refuzon ose pranon ndonjë gjë, ndjen lumturi ose zemërim me ndonjë gjë. Do të thotë çlirim kur mendja nuk dëshiron ose pikullohet, nuk refuzon ose pranon, ose ndjen lumturi apo zemërim. Ashtavakra fillimisht i jep Janakës një provë të rëndë dhe më pas është dukshëm i kënaqur me mënyrën se si nxënësi i tij ka reaguar ndaj provës dhe ka qëndruar në këmbë të vendosur dhe me besim në perceptimin e tij të së vërtetës. Tani vjen vlerësimi dhe inkurajimi nga mësuesi. Ashtavakra përsërit faktin se sklavëria qëndron fort në konceptualizimin nga mendja. Ai e bën të qartë se edhe të qenit i lumtur mund të jetë një sklavëri, sepse një lumturi e tillë është ndërlidhur me konceptin e pakënaqësisë ose të qenit i zemëruar. Është krejtësisht ndryshe nga gëzimi absolut e i kthjellët i asaj gjendje ku mungon unë dhe nuk ka konceptim. Ekziston lumturi kur vetvetja harrohet përkohësisht. Si për shembull, kur mendja juaj është e zhytur në ndonjë aktivitet, qoftë duke dëgjuar muzikë, të devotshme këto ose çdo lloj muzike, ose duke parë sporte konkurruese, ose duke bërë seks, apo çfarëdo tjetër. Por kjo lloj lumturie është e përkohshme dhe kur një aktivitet i tillë pushon dhe shkaku i një lumturie të tillë nuk është më i pranishëm, lumturia jo vetëm që zhduket, por ndonjëherë ja lë vendin depresionit. Të qëndrosh në vete, pa e bërë mendjen konceptualizimin e saj të zakonshëm, do të thotë paqe dhe gëzim i thellë, sepse nuk varet nga asnjë shkak material. Vetë natyra e gjendjes natyrore është paqja dhe gëzimi, dhe lumturia materiale është një pasqyrim i zbeti kësaj gjendjeje. Ashtavakra e bën të qartë se konceptualizimi është rezultati unë duke dashur apo mos dashur diçka. Dhe kur unë nuk është aty, nuk ka dëshirë, ose mos dëshirë në këtë rast. Dhe konceptimi pushon dhe kjo do të thotë çlirim. Kjo qartë bie ndesh drejt për drejt me këshillën e zakonshme të dhënë nga feja e organizuar për të hequr dorë. Nëse një person i tillë fetar pyetet sepse duhet të praktikohet heqja dorë, përgjigja, sido qoftë ajo, do të ishte në vijën që duhet të praktikohet heqja dorë në mënyrë që dikush të marrë diçka ose një tjetër, një kohë ose një tjetër, diku ose një tjetër. Me fjalë të tjera, vetë kjo heqje dorë bazohet në dëshirën e unë për të arritur diçka. Ajo që Ashtavakra nuk kupton, është se dëshira apo dashja duhet të shkojë. Por ajo duhet të shkojë vetvetiu për të rënë spontanisht si rezultati mirëkuptimit, dhe jo si një veprim pozitiv i qëllimshëm vullnetar. Dhe unë, me dëshirat e dashjet e ti, bie vetvetiu kur mendja vendoset në burimin e saj, vetdijen, në një gjendje mos mendjeje, që është tërësia dhe shenjtëria e saj, e cila nuk është e ndotur nga asnjë marrëdhënie objektive. Ka konflikt në marrëdhënien e mendjes së ndartë një objekti me një tjetër objekt, por burimi i të dyjave është e njëjta vetdije. Nuk bëhet fjalë për ndonjë konflikt kur të dy janë në një marrëdhënie jo objektive në mendjen e pandarë të tërë. Marrëdhënia ndërmjet një objekti me mendje të ndarë dhe një objekti tjetër me mendje të ndarë është samsara. Marrëdhënia jo objektive në mendjen e tërë është nirvana. Marrëdhënia jo objektive në funksionimin e saj është ajo që njihet si dëshmimi, të qenit i vetëdijshëm pas zgjedhur apo gjykuar. Ashtavakra vazhdon.
kusht nuk do të arrijë qetësin që duke parë larmin e mendimeve midis shumë shikuesve, shenjtorve dhe jogve, bëhet krejtësisht indiferent. Synimet janë rënja e samsaras, prandaj, braktisja e qëllimit dhe vullnetit do të thotë mos pasion ndaj botës dhe atëherë mund të jetosh kudo. Ashtavakra nuk e lejon kur nxënësin e ti të largohet shumë nga e vërteta themelore, se rënja e të gjithë të lashit është në përfshirje në mendimet dhe dëshirat që lindin vazhdimisht. Mendimet të tila bazohen në dualitetin e të kundërtave të ndërvarurave, si kënaqësia dhe dhimbja, lumturia dhe mirimi. A i thekson se vetë natyra e mëndjes është të prodhoj mendime, dhe çdo lloj shtypjeje vetëm mund t'i përkeqësoj gjërat. Gjithçka që mund të bëhet është të dëshmojnë ato mendime dhe dëshira ndërsa ato lindin dhe të mos përfshihemi në to. Një dëshmi e tillë të mban larg identifikimit me trupin si një entitet më vete. Dukuritë e ndryshme në univers shihen më pas si kombinime të ndryshme të të njëjtave 5 elementëve bazë, secila dukuri, çdo qënje ndjeshme që sillet si pas natyrës së saj të qënësishme dhe kushtëzimit të të cilit i është nështruar. Mendimet në fjalë, në veprime, në mendimet të mëtejshme, a i është rrethi vicios i samsaras. Kuptimi i thellë zbulon se funksionimi i universit total bazohet në dualitet dhe çdo fenomen në të vërtetë po jetohet si pas natyrës e qënësishme dhe kushtëzimit pasues, në mënyrë që të shërbej si personajet përkase në këtë ëndër të gjallë. Ky kuptim përkthehet në jetën aktuale si dëshmim, i cili siguron mburojën kundër të gjitha përvojave në dualitet. Më pas, jetesa bëhet spontane, në omena e natyrshme dhe jo vullnetare. Kjo është gjithçka që do të thot me të vërtet koncepti i iluminizmit. Me fjalë të tjera, Ashtavakra thot se me mirë kuptim lind pa pasioni. Fjala në sanskrisht që ai përdor është një fjalë e bukur që nuk ka përkthim adekuat në anglisht. Ai thot, udasen. Fjala përdoret lirshëm edhe në hindi në kuptimin e pa pasionit, si mungesë interesi. Fjala do të thotë shumë më tepër, do të thotë tekstualisht i ulur në vete, një dimension krejtësisht i ndryshëm nga dualiteti kohë-hapësirë. Është qendra e kshanës, këtu dhe tani, përkohshmëria e pafundme nga ku bëhet dëshmia e vazhdueshme e të gjitha lëvizjeve në vetdije. Natyrisht, një dëshmi e tillë është absolutisht pas një përfshirje duke gjykuar ndonjë gjë. Të gjitha mendimet, të gjitha veprimet, të gjitha ndarjet janë pjesë e funksionimit të tërësisë dhe nuk bëhet fjalë që ndonjë unë apo ti të gjykojnë ndonjë pjesë të funksionimit të tillë. Ky është vetë kuptimi. Ashtavakra përfundimisht arrin në përfundimin se kur vetë qënja përqëndrohet në këtu dhe tani, aparatit trup-mendje mund të jetoj kudo, për arsyen e thjeshtë se aparatit trup-mendje, i çliruar nga dëshira dhe vullneti i unë, bëhet mjeti i funksionimit të totalitetit. Në këto 8 vargjet që do të vijojnë tani, Ashtavakra përmbledh bazën e të kuptuarit të vërtet që rezulton në një lloj bindjeje të caktuar, e cila përjashton rrënjësisht çdo lloj pyetjeje ose dyshimi. Dhe kështu rezulton në atë që mund të quhet veprim jo i vullnetshëm në jetën e përditshme. Ashtavakra vazhdon. Në bindjen se ndryshimi i vazhdueshëm dhe shkatërimi përfundimtar pas një kohë zgjatjeje të caktuar është vetë natyra e të gjitha fenomeneve. Njeriu i mençur mbetet i patrazuar, i lirë nga mjerimi dhe i qetë në qëndrimin e tij. Në bindjen se manifestimi fenomenal nuk ka natyrë tjetër përveç nomenonit që është imanent në të gjitha fenomenet. Njeriu i mençur mbetet i kënaqur, i qetë me të gjitha dëshirat, plotësisht i qetësuar dhe i palidhur me çdo gjë.
Në bindjen se fatkeqësia dhe prosperiteti vinë nga ana e tyre si efekte të veprimeve të së shkuarës. Si shkaksi, njeriu i mençur, i kënaqur me shisat e tij në kufizim pasiv, nuk dëshiron asgjë dhe nuk hidhërohet për asgjë. Në bindjen se lumturia dhe mirimi, lindja dhe vdekja janë pjesë e procesit të ndryshëm të shkaksisë. Njeriu i mençur, pa asnjë nevojë për të kryer asgjë, është i lirë nga ankthi dhe nuk e identifikon veten me asgjë që ndodh të bëjë. Në bindjen se është ankthi dhe asgjë tjetër që është shkaku kryesor i mirimit në këtë botë, njeriu i mençur, me dëshirat e tij të asgjësuara, mbetet i lirë nga ankthi, i lumtur dhe i kënaqur. Në bindjen unë jam trupi, as trupi nuk është i imi, unë jam ndërgjegje e pastër. Njeriu i mençur është indiferent ndaj asaj që është arritur dhe asaj që mbetet për tu arritur, dhe jeton në një gjendje të natyrshme të pavullnetit, e cila është e ngjashme me gjendjen noumenale. Në bindjen unë jam imanent në të gjitha dukuritë, nga brama te një fije bari. Njeriu i mençur është i lirë nga çdo konceptim apo objektivizim, indiferent ndaj asaj që është arritur ose nuk është arritur, dhe mbetet i kënaqur dhe në paqe. Në bindjen se ky univers i shfaqur, sado i mrekullueshëm në shumë llojshmërinë dhe larmin e dukurive të tij, është me të vërtet iluziv. Njeriu i mençur, pa asnjë dëshirë, identifikuar me vendien e pastër, mbetet në paqe noumenale. Ky është një grup jashtëzakonisht i rëndësishëm prej 8 vargjesh që kanë të bëjnë me vullnetin, dëshirën dhe ato që mund të jetë jo vullnetare. Do të jetë vënë re se duke filluar nga parimet e përgjithshme të manifestimit fenomenal dhe raporti individit me manifestimin, ashtavakra tani ka arritur në fazën më interesante se si njeriu i mençur, njeriu i të kuptuarit, ndryshe Ignani, i cili ka humbur identifikimin e tij si një individ më vete, jeton jetën e tij si një individ i zakonshëm në botë. Bindja e njeriu të urtë shihet mbi aspektet e mposhtme të të kuptuarit. Ndryshimi i vazhdueshëm që çon përfundimisht në shpërbërje është natyra e të gjitha fenomeneve. Manifestimi fenomenal nuk ka natyrë tjetër përveç noumenonit, që është imanent në të gjitha dukurit. Fatkeqësia dhe prosperiteti janë të kundërta të ndërvarura që shfaqen në mënyrë alternative në jetë dhe janë pjesë e brendshme të jetuarit. Lumturia dhe mjerimi, lindja dhe vdekja, dhe të gjitha të kundërtat e tjera polare, janë pjesë e procesit natyror të shkaksisë. Ankthi është shkaku kryesor i mjerimit në botë. Unë nuk jam trupi dhe as trupi nuk është imi. Unë jam vedije e pastër. Unë jam imanent në të gjitha fenomenet, nga brama në një fije bari. Ky univers i shfaqur, sado i mrekullueshëm të jetë në shumë llojshmërinë dhe fenomenet e tij, është vërtet iluzion. Rezultati i kësaj bindje me 8 drejtime është se njeriu i mençur mbetet i patrazuar, i lirë nga ankthi dhe mjerimi, i kënaqur dhe i relaksuar, pa më dëshira, indiferent ndaj asaj që është fituar ose arritur, e pa fituar ose e pa arritur, dhe kështu mbetet në paqe noumenale, identifikuar me vetdijen e pastër. Ajo që të gjitha dëshirat, fitoret apo mungesat, arritjet apo mungesat e tyre, lumturia dhe mjerimi zbresin në, është çështja e vullnetit apo qëllimeve. Njeriu i mençur është i mençur për faktin se, si një entitet i dukshëm, ai nuk mund të jetojë sipas këtij vullneti dhe kënaqësie të ëmbël. Ai është vërtet i bindur se, në fakt, ai po jetohet, që, si kështu, një entitet i dukshëm nuk mund të jetë subjekti objekteve. Njësia e dukshme, një objekt fenomenal si të gjitha objektet fenomenale, nuk mund të ketë objekte të tjera si objekte të ti. Kështu, duke ditur se çfarë nuk është,
Njeriu i mençur e di se çfarë është në të vërtetë. Unë jam ndërgjegja e pastër, vedia e pastër, duke ditur se ai nuk mund të jetoj sipas dëshirës apo vullnetit të tij, se në fakt po jetohet si instrument i tërësisë kjo. Ai e di edhe kotësinë e qëllimeve. Duke u përmbajtur nga vullneti, njeriu i mençur është i lirë nga ankthi dhe mirimi, sepse atëherë ai ka përcen konceptualizimin që është baza e vullnetit dhe qëllimit. Duke e ditur se ai po jetohet, njeriu i urtësisë ka përcen edhe veprimin vullnetar, edhe kundërvajtjen e tij, mos veprimin vullnetar. Mos bërja e vullnetshme është gjithashtu të bësh. Është për këtë arsye që njeriu i urtë e kryen punën e tij në mënyrë nezakonshme, pa asnjë qëllim, pa asnjë ndjenjë të veprës. Është vetëm koncepti unë që mund të ketë synime, sepse vullneti dhe ego janë terma sinonime. Kështu, mungesa e vullnetit në rastin e njeriu të mençur nuk do të thotë mos veprim fenomenal, por munges veprimi vullnetar, pozitiv ose negativ qoftë kjo. Mungesa e veprimit fenomenal vullnetar mund të nënkuptoj vetëm praninë e veprimit nomenal. Me fjalë të tjera, veprimi jo i vullnetshëm i njeriut të urt, qoftë perceptues, konceptues apo somatik, është veprim nomenal, mos veprim i të urtit, sepse unë dhe qëllimi i tij mungon totalisht. Iluminizmi është rezultat i pashmangshëm i mungesës e qëllimeve të qëllimshme. Mungesa e synimeve të qëllimshme do të thotë mungesë konceptualizimi, por mendimet si të tilla janë krejtësisht spontane dhe të pavullnetshme. Mungesa e konceptit dhe objektivizmit nga njeriu i mençur do të thotë se ai nuk gjykon objektet e tjera dhe veprimet e tyre. Objektivizmi të urtit ose njeriu të mençur do të thotë pra të konceptosh objektet si objekte, por jo si objekte të ti. Ai e di me bindjen më të thellë se as ai dhe as të tjerët nuk janë entitete të pavarura të veçuara, por se të gjitha janë thjesht kukulla që arrin të stimuluesit e jashtëm sipas kushteve psikike që janë jashtë kontrollit të tyre. Të jetuarit si jo vullnetar, që nënkupton sigurisht mungesën e të dy aspekteve të vullnetit, që po jetohet si një jo entitet subjektiv ose të jetuarit nomenal, në të cilën në mungesë të fenomenit unë nuk ka vend për ankth apo shqetësim. Është për këtë arsye që shpesh efekti i parë i mbifuqishëm i ndodhi si një ushqim ose riintegrim është një ndjenjë pabesueshme, totale lirie. Tashmë kapitulli 5 fillon me paragrafin ku Janaka i përgjigjet udhëzimit të Ashtavakras të përmbajtur në vargjet e mëparshme. Dialogu tani arrin lartësinë të konsiderueshme të elegancës dhe ollësisë shpirtërore. Ai ka dëgjuar për shkrimin e shkurtër, por të gjallë të kuptuarit të njeriu të mençur, të dhënë nga Ashtavakra, dhe tani vazhdon të tregoj gjendjen e tij aktuale mendore, duke ia lënë mësuesit ta gjykojë dhe ta hudhëheqë më tej. Janaka thotë: u bëra indiferent dhe u shkëputa nga veprimet e para fizike. Më pas, mua bet të pakët, dhe më në fund konceptimi i vetë vetes, dhe kështu qëndroj në gjendjen tim natyrore, pas një lidhje me fjalët dhe objektet shqisore, dhe duke qënë se vetja nuk është një objekt perceptimi, mendja im është shliruar nga shpërqëndrimi dhe është bërë me një cep. Dhe kështu, unë qëndroj në gjendjen tim natyrore. Duke kuptuar se përpjekjet të tilla si meditimi janë të përshkruara vetëm për ata që mendojnë të shpërqëndruar, unë qëndroj në gjendjen tim natyrore. Duke kuptuar plotësisht se abstenimi i qëllimshëm nga veprimi është po aq rezultati i ignorancës sa edhe veprimi i vullnetshëm, unë qëndroj.
Janaka përshkruan transformimin gradual që ka ndodhur në rrjedhën e azhësimit të asaj që ai ishte i kushtëzuar të besonte se ishte identiteti i tij. Identifikimi i tij iku me objektin fenomenal, aparatin psikomatik, krejtësisht i zhveshur nga çdo substancë apo autonomi që ishte thjesht një paraqitje në vetdije dhe as pak një entitet. Në të vërtetë, ai e ka kuptuar se e gjithë puna e palodhur që kërkuesit bëjnë duke ndjekur teknikat dhe metodat e përshkruara janë të kota, sepse ata vazhdojnë të kapen pas iluzionit se ata vetë janë subjekte me pavarësi për të punuar dhe për të arritur diçka. Ai e ka kuptuar qartë se çdo gjë që kërkuesit përpiqen të bëjnë do të jetë e kotë, përsa kohë që ata e konsiderojnë veten si bërës të saj, si entitetet të pavarura dhe autonome, pavarësisht se sa e shenjë dhe jo egoistike bërja apo mos bërja mund të jetë. Kjo është kështu, sepse ndërsa ata mund të kenë parë natyrën iluzore të universit dhe gjithçka në të, ata nuk e kanë kuptuar ende se, si pjesë e brendshme e universit fenomenal, ata vetë janë gjithashtu iluzorë. Vepruesi individual është iluziv. Prandaj, edhe bërja duhet të jetë domosdoshmërisht në kohëzgjatje dhe rrjedhimisht iluzore. Me fjalë të tjera, pasi ka perceptuar natyrën iluzore të asaj që ai vetë duket të jetë në manifestim fenomenal, ai qëndron në gjendjen e tij të natyrshme. Kjo, natyrisht, është gjendja nomenale nga e cila ka lindur i gjithë manifestimi si një pamje e ndërruar në vetdije. Ai e bën shumë të qartë se ai ka pasur perceptimin e drejtë për drejtë intuitiv të së vërtetës, se ai është pafundësia e pakonceptueshme. Fenomeni trup-mendje, me të cilin ai e kishte identifikuar veten përmes ignorancës, është thjesht një paraqitje në vetdije, një hije e parëndësishme. Si fillim, Janaka thotë se e ka kuptuar se puna e trupit, sistemet respiratore, tretëse, nervore dhe të tjera, janë pothuajse tërësisht më vete dhe nuk ka nevojë për drejtim të vetdijshëm për funksionimin e saj. Ai e ka kuptuar gjithashtu se rryma e mendimeve rrjedh vetvetiu nëse nuk ka përfshirje. Prandaj, asnjë përfshirje personale nuk është as pak e nevojshme. Ky dialog midis Ashtavakras si mësues dhe Janakas si nxënës superior nuk është në natyrën e një debati midis individëve, por një lloj bashkimi midis vetdijes dhe vetdijes. Një lloj ndarjeje të gjendjes së përmbushjes, pa lidhje me tingullin, e cila është fjala, thot Janaka. Ai e ka kuptuar se fjalët, me kuptimet dhe nënkuptimet e tyre, janë të gjitha lëvizje në vetdije, modifikime mendore të cilat nuk kanë pasoja në vetveten. Prandaj, ai ka të kaluar reagimet e zakonshme psikike ndaj fjalëve. Fjalët janë thjesht tinguj dhe kur shihen në këtë dritë nuk ka nevojë të reagosh ndaj çdo gjëje që thuhet. Dhe kur kjo realizohet, nuk ka nevojë të ikësh nga shoqëria në një pyll dhe të bëhesh i vetmuar. Në të vërtetë, një kurs i tillë ikje nga shoqëria është një qasje negative me pasoja krejtësisht të kundërta nga ato që priten. Rreziqet me të cilat jeta në shoqëri supozohet të përballet me një kërkues janë vërtet një sfidë për të kuptuarit e saj. Derisa të ketë bindjen te kërkuesi se të gjitha dukurit janë thjesht paraqitje pas një substancë, nuk mund të ketë kuptim të vërtetë si të tillë. Dhe kur kërkuesi fillon të shoh të gjitha objektet si objekte, pa marrë përsipër subjektivitetin e noumenonit, atëherë nuk ka konflikt subjekt-objekt. Kjo marrëdhënie jo objektive është perceptimi vërtet që të çon në sqim. Më pas, Janaka kalon në çështjen e meditimit. Ai thotë se nuk gjen asnjë nevojë për asnjë veprim duke përfshirë meditimin,
sepse kjo do të presupozonte përvetësimin e diçkaje, edhe pse ajo ishte objekti i shenjtë i arritjes së çlirimit. Ai bën deklaratën e guximshme se i shet të gjitha metodat dhe përpjekjet e tilla si shpërqendrime dhe se në vend të kësaj, ai thjesht qëndron në gjendjen e tij natyrore. Kur ai qëndron në atë gjendje natyrore, të gjitha të kundërtat e ndërvarura mohojnë njëra tjetrën dhe zhduken plotësisht dhe nuk ka asgjë për të pranuar apo refuzuar. Edhe të mendosh për të pamendueshme është një ushtrim kotësie. Gjithçka që është e nevojshme, thot Janaka, është të qëndrosh në natyrën e vërtetë. Janaka e përfundoi atë grup prej 8 vargjesh, duke thënë se sa e thjeshtë është të heqësh dorë nga çdo përpjekje dhe në këtë mënyrë të mohosh vepruesin konceptual që është horri. Dhe atëherë nuk ka asgjë për të arritur, asgjë për të fituar. Një është në shtëpi tashmë. Kapitulli 6 fillon me këto dy vargje nga Ashtavakra Gita, ku thotë: O, vedi e pastër që ti je, mos u shqetëso me konceptet e pojimeve dhe mohimeve, qëndro në heshtjen e lumturisë së përjetshme që je, dhe jeto në lumturi. Iq dorë fare nga konceptualizimi, mos ki asnjë besim apo koncept të asnjë lloji. Ti je vedia gjithnjë e lirë. Si mund t'ju ndihmoj në një mendim në çfarëdo lloj mënyre? Çdo lutje e të jashtëzakonshme të pasionuar i bën i urti individit iluzion. Në fakt, i urti është plotësisht i vetëdijshëm se dialogu është në fakt midis ndërgjegjes universale, jo personale, dhe vedijes identifikuar personale. Pjesë e procesit në kohë zgjatjen fenomenale të evolucionit shpirtëror. Megjithatë ai luan rolin e mësuesit deri në perfeksion. Ai e di se kjo është lila, funksionimi i tërësisë së manifestimit, loja e ëndrave që është direktuar nga vedia, prodhuar dhe drejtuar nga vedia, ku çdo personazh në të luhet nga vedia. Kjo është pikërisht ajo që i urti ka parasysh kur thot: çfarëdo që perceptoni është reflektimi juaj. Vëzhguesi është i vëzhguari. Kush është perceptuesi? Vedia është perceptues. Trupi është thjesht mekanizmi përmes të cilit ndodh perceptimi. Në mungesë të vedijes, trupi, i cili është thjesht një koleksion materialesh, nuk mund të bëjë asnjë perceptim. Perceptuesi individual, siç e konsideron veten ego, është po aq objekt sa edhe i perceptuari. Të dyja janë shprehje objektive të ndërgjegjes subjektive. Është në këtë konvështrim që Jurti i thot nxënësit se çdo gjë që ai si perceptuesi i keq kuptuar individ, çdo gjë që ai percepton është reflektimi i tij. Të dyja janë objekte dhe perceptuesi i vërtet është vedia. Në mënyrë të rrept, nuk ka as perceptues e as të perceptuar. Ekziston vetëm perceptimi si funksion subjektiv. Objekti vëzhgues dhe objekti i vëzhguar janë thjesht dy skajet e procesit të perceptimit. Ky aspekt i mësimit të Advaitas se vëzhguesi është i vëzhguari, se të gjitha objektet në tërësinë e manifestimit janë shprehje të njëjtit realitet subjektiv, është vetë baza e mësimit dhe më e vështira për të pranuar nga intelekti mendje. Përvoja im ka qënë që ilustrimi që vion ka qënë efektiv në shumë raste. Supozoni se do të bënit 10 fotografi me 10 kostume të ndryshme, se cila me një grim të përshtatshëm të fytyrës. Vëzhguesi i pa informuar, natyrshëm do të besoj se janë foto të 10 personave të ndryshëm. Por ju e dini se në të gjitha ato, personi i vërtet është vetëm ti. Gjithçka që ka ndodhur në këtë botë gjallë
është ndërgjegja ka krijuar miliarda e miliarda objekte, si parashitet e veta këto, të cilat përbëjnë tërsinë e manifestimit. Vedia i ka futur disa prej këtyre objekteve, kafshët e qenit njerëzore në këtë rast, me një aspekt të vetvetes të quajtur ndjesi. Kjo u jep atyre një ndjenjë të pranisë individuale, ku ata e konsiderojnë veten si individ të veçuar, të veçantë, si entitete të ndara nga të tjerët. Në realitet, të gjitha janë paraqitje tridimensionale të vetes në forma dhe madhësi të ndryshme, secila me karakteristika të ndryshme të qëndrueshme, në shumë llojshmëri të pafund. Në një imazh të mrekullueshëm poetik, Iurti i Nan Shvar thotë se është shakti, ndërgjegja në lëvizje ose energjia primare aktivizuar kjo, që i dha Shivajt, ndërgjegjes së pa manifestuar, vetë ekzistencën dhe statusin e saj, formën dhe emrin, përmes manifestimit të universit. Duke si kur shakti, ndjeu turp që buri i saj, me të gjithë potencialin e tij të mrekullueshëm, duhej të ishte pa formë dhe pa emër, dhe kështu vendosi që ai të kishte nevojë për zbukurime, në shumë llojshmërinë e pa fund të manifestimit mund të interpretohet kjo. Ai gjithashtu thekson se manifestimi, pamja, si pasqyrimi i një objekti në pasqyrë, jep dëshmi të jo ekzistencës të dy objekteve, por vetëm të objektit original. Uniciteti ofron iluzionin e dualitetit për të provuar ekzistencën e vetë. Ekziston një tjetër aspekt i kësaj çështjeje të të qenit të pasqyruar si reflektimi juaj. Është një aspekt praktik që shihet në jetën e përditshme. Merr një rastin e një njeriu të ngrysur, të cilin, kur e përshëndesin mirëmëngjesi në një ditë të bukur, ai përgjigjet duke pyetur: "E çfarë është e mirë për këtë ditë?" Ajo që shihni varet nga disponimi juaj, dhe se disponimi juaj është vetë një pasqyrim i të kuptuarit tuaj më të thellë. Dikush që ka qenë i kushtëzuar të jetë jashtëzakonisht i kujdesshëm dhe dyshues, natyrshëm do ta konsideroj këdo që takon si armik. Ajo që ai perceton do të lyhet nga kushtëzimi i tij. Kur ekziston një kushtëzim i tillë, do të jetë jo vetëm e kotë, por në fakt zhgënjyese të të kërkohet të duash fqinjin tënd. Dashuria për fqinjin tënd mund të lindë vetëm kur ka një mirëkuptim mjaft të thellë për të deportuar në kushtëzimin e mëparshëm. Kuptimi është se të gjitha qenit njerëzore janë krijime të së njëjtës vetdije, shprehje objektive të të njëjtit realitet subjektiv. Secili konceptohet dhe krijohet me karakteristika të caktuara, në mënyrë që vetdija në funksionimin e saj si totale të mund të sjellë veprime të bazuara në këto karakteristika të dhëna përmes organizmave në fjalë. Një kuptim i tillë nuk kupton pranimin e faktit se të gjitha qenit njerëzore janë thjesht instrumente ndërmjet të cilave funksionon totaliteti. Me fjalë të tjera, kur unë si një entitet më vetësh duket, si mund të mbeten të tjerët? Pavarësisht nëse ka një zero ose një miliard zero, ajo që ekziston është vetëm një zero. Përveç se nëse pas atyre zerove vjet një njësh ose më shumë. Një kuptim i tillë nuk kupton pranimin e faktit se të gjitha veprimet që ndodhin përmes çdo organizmi trup-mendje nuk janë akte të ndonjë entiteti individual. Prandaj, një fyerje, për shembull, nuk do të ketë rëndësi në mungesë të një unë. Ajo që konsiderohet normale në jetën e përditshme është ndarja. Ajo që nuk kuptohet është se në një normalitet të tillë ekziston konflikti dhe pakënaqësia. Pra, Iurti thotë se nëse nuk hiqet dorë nga kjo ndarje e unë dhe imja, nga jo unë dhe jo imja, nuk mund të ketë lumturi. E megjithatë,
Kjo e shet dorë nga ndarja konsiderohet jo praktike dhe jo normale. Këtu shëndron keq kuptimi. Qenia njerëzore dëshiron të ruaj ndarjen e ti, dhe megjithatë, ai kërkon lumturinë, e cila është karakteri thelbësor i ndërgjegjes së përgjithshme. Në të vërtetë, ky është problemi themelor i kërkuesit. Ai në mënyrë intuitive ndjen ndjeshmërinë e universit dhe është thellësisht i vetëdijshëm për pulsin universal të unitetit. Megjithatë, ai dëshiron të përjetojë lumturinë e kësaj qenie universale të nominalitetit, si veçimin e entitetit të tij individual në fenomenalitet. Ai nuk e kupton se ndjenja jo personale e pranisë së vetëdijes universale jo personale është gjendja normale dhe jo, siç ai gabimisht supozon, një lajthitje ose gjendje ndryshuar e vetëdijes. Është ndarja që është një lajthitje dhe për këtë arsye shkakton konflikt dhe pakënaqësi. Jurti thotë: "Hiqni dorë nga çdo dallim si un jam ky dhe un nuk jam ky." Fjala e zakonshme në sanskrisht për dorzou është tyaga, por jurti e përdor fjalën santyaga. Ekziston një ndryshim i madh midis të dyjave. Tyaga do të thot më shumë në natyrën e një urdhri ose një udhëzimi, ndërsa santyaga në kupton një ndjenjë besimi dhe bindjeje, një ndjenjë të tërësisë dhe qëndrueshmërisë. Në vargjet e tjera të kësaj serie, i urti përpiqet të ngulitë nxënësit arsyet intelektuale që mund të ndihmojnë për të sjellë transformimin nga të kuptuarit intelektual në një bindje intuitive. Dallimi midis dy fjalëve është lloji i dallimit midis përpjekjeve të kota personale të një të varur për të hequr dorë nga varësia e tij dhe nxitjes së papritur hyjnore që shtyn heqjen dorë nga varësia. Ndarja midis un dhe jo un është një lloj shmangie, një varësi e cila ka nevojë për ndihmë të jashtme dhe mësuesi është mjeti përmes të cilit një ndihmë e tillë jashtme bëhet e disponueshme në kohën e duhur. Ekziston një aspekt tjetër më delikat i kësaj çështjeje të heqjes dorë ose lëshimit. Ekziston një lloj heqje dorë që ka si bazë heqjen dorë nga një gjë për të marrë diçka më vonë. Por, ka një heqje dorë më të vërtet kur diçka hiqet si e dëmshme ose e padobishme në vetvete, jo domosdoshmërisht në këmbim të diçkaje më të pranueshme. Bëhet fjalë për heqjen dorë nga një koncept apo një iluzion për shkak të bindjes për iluzionitetin e tij, pas një motiv tjetër. Ajo që i urti thot, nuk është se heqja dorë nga ndarja mes meje dhe tjetrit do të sjell lumturi, por thjesht se kur kjo ndarje iluzore humbet, ajo që mbetet është lumturia. Me fjalë të tjera, gjendja origjinale e njohshmërisë është lumturia, dhe kjo ndarje është një lloj eklipsi në atë gjendje. Me përfundimin e ndarjes, gjendja origjinale e lumturisë mbizotëron në gjendjen e saj të pacënuar. Nuk është fjala për të hequr dorë nga një shtëpi më e vogël për të blerë një shtëpi më të madhe. Më pas, i urti vazhdon të shpjegoj se është përmes ignorancës që universi duket se ekziston, dhe se përveç vetdijes, asgjë nuk ekziston. Ignoranca do të thotë ndarje. Ndarja do të thotë ta konsiderosh veten si një entitet të pavarur, të ndarë nga pjesa tjetër e botës. Pyetja e qartë në këtë fazë do të ishte: si lindi kjo ndarje themelore? E po, përgjigja është e thjeshtë. Ndarja e parë u ngrit për shkak të ndarjes midis vëzhguesit dhe të vëzhguarit, subjektit dhe objektit. Kjo ndarje është në fakt mekanizmi nevojshëm për funksionin subjektiv të vëzhgimit ose perceptimit. Ky është një fakt i thjeshtë, nëse kjo kuptohet vërtet në intensitetin e saj të plotë.
I vetmi reagim i mundshëm do të ishte që sy të mbylleshin dhe mendja të bëhej e zbrazët të paktën për disa çaste, derisa vëzhguesi, unë, mendja kjo, lind përsëri si vëzhguesi ndar nga ajo që vëzhgohet. Kur koha dhe vendi janë të përshtatshme, ky kuptim rrënjoset aq thellë sa që individi duket papritur si një vëzhgues i veçuar. Dhe gjithçka nuk vëzhgohet, por dëshmohet. Vëzhgimi nga një vëzhgues individual përfshin në mënyrë të pashmangshme reagimin e krahasimit dhe gjykimit të asaj që vërehet. Dëshmia jo personale nuk kupton vëzhgimin nominal të funksionimit fenomenal pas një krahasim dhe gjykim. Nuk bëhet asnjë dallim midis të pranueshmes dhe të papranueshmes dhe midis një morie të kundërtash të tjera që janë realisht të ndërlidhura, por që nuk kuptohen nga individi interesuar si të tilla. Një dëshmi e tillë është e mundur vetëm kur ka një mos identifikim nga funksionimi i fenomenalitetit. Atëherë, kuptimi i manifestimit fenomenal dhe funksionimi i saj si thjesht një lloj loje ëndrash, një paraqitje iluzore në ekranin e vendijes, kuptohet vërtet. Dhe një kuptim i tillë nuk është të kuptuarit nga një kuptues individual, por perceptim, një dimension krejtësisht i palidhur me të kuptuarit individual. Këtë do të thot i urti kur i thot në nxënësit, kur mendja është e lirë nga çiftet e kundërta si kjo është bërë, por ajo ende nuk është bërë. Ajo fiton një indiferencë të njëjtë ndaj drejtësisë, pasurisë, dëshirës për kënaqësi sensuale, si dhe çlirimit. Ai që ka neveri për objektet shqisore konsiderohet si i braktisur, dhe ai që i lakmon ato konsiderohet sensual. Por ai që as refuzon dhe as lakmon, nuk shqetësohet për to. Ky grup vargjesh do të trondit kërkuesin tradicional, i cili është kushtësuar të besoj se asgjë nuk mund të fitohet pa punë të palodhur dhe përpjekje personale. Dhe kjo është vërtet kështu në jetën e përditshme. Këtu i thuhet se duhet të harrojë çdo gjë që ka mësuar, se nuk ka dallim cilësor mes punës, kënaqësisë dhe meditimit. Lumturia e vërtet, qetësia e vërtet, nuk konsiston në përpjekjet e vullnetshme për të arritur lumturinë, por vetëm në të kuptuarit se çfarë është vetbesimi dhe vetëqëndrimi nuk është diçka për të fituar, por diçka që lind spontanisht kur mendja është e lirë nga konceptet e së drejtës dhe e gabuara, e pranueshme dhe papranueshme, edhe të gjitha palët të tilla të kundërta. I urti na thot se ndriçimi ose qëndrimi në vetvete është gjendja jonë e natyrshme. Nuk ka nevojë të merret. Çdo përpjekje personale e vullnetshme do të thot vetëm forcimi i egos, unë, që është në vetvete pengesa që mbulon dhe fshej gjendjen tonë originale. Për më tepër, i urti na siguron se veprimi i vërtet i këtij fakti është gjithçka që i nevojitet kërkuesit. Kur kuptimi është i vërtetë dhe i thellë, nuk lind pyetja, kam kuptuar atë që po thua, por duke kuptuar teorinë tënde, çfarë të bëj aktualisht në jetën e përditshme? Ajo nuk mund të lind. Nëse lind, kuptimi nuk ka qenë as i vërtetë dhe as i thellë sa duhet. Konkretisht, cili është kuptimi i vërtetë? Çfarë do të thotë saktësisht? Do të ishte e vështirë të jepe një përgjigje më e përmbledhur se sa thënia e të urtit kinez Shen Hui. Vetëm duke shmangur qëllimet, mendja do të shpëtojë nga objektet. Me fjalë të tjera, kuptimi i vërtetë do të ishte se nuk ka asnjë entitet individual të veçuar që mund të ketë synime, edhe për këtë arsye nuk ka askush që mund të ketë zgjedhjen e vendimit dhe veprimit. Kuptimi i vërtetë është se entiteti individual në dukje nuk jeton, por po jetohet si një instrument përmes të cilit vetdia funksionon.
Një kuptim i tillë që entiteti individual nuk mund të jetë subjekti ndonjë objekti, duhet të nënkuptoj domosdoshmërisht se asnjë individ nuk mund të jetë kuptuesi ndonjë njohurie. Kur nuk ekziston asnjë individ, ajo që mbetet është vetëm perceptimi, ndriçimi, mirëkuptimi. Kuptimi i vërtet përmbledh të kuptuarit, se është vetëm nocioni unë, egoja, që mund të ketë ndonjë qëllim, vullnet ose dashje. Në të vërtet, të gjitha janë sinonime. Ekziston një ide e gabuar se mungesa e qëllimit, vullnetit ose motivimit, nuk kupton mosveprim fenomenal. E gjithë kjo do të thotë se, në mungesë të qëllimit, veprimi nuk mund të ndalet, veprimi duhet dhe do të ndodhë. Por nuk do të jetë veprim i vullnetshëm, por veprim spontan, nomenal. Kuptimi i vërtet do të përmbajë gjithashtu të kuptuarit, se në mungesë të ndonjë kuptuesi individual, kuptimi i vërtet nuk mund të jetë rezultat ose pasojë përpjekjes së një vepruesi që nuk ekziston. Mund të jetë vetëm një lindje spontane, rezultati prirjes së natyrshme të vetdijes së identifikuar. Ajo nxitje e brendshme e qëndrueshme drejt mos identifikimit. Pikërisht nga ky konvështrim i kotësisë të veprimit vullnetar, jurti bën deklaratën manice. Lumturia nuk i përket askujt, vetë se atij mjeshtri përtac, të cilit edhe veprimi natyrshëm i hapjes dhe mbylljes së syve i duket një mundim. Ajo që ai do të nënkuptoj është se veprimi i vazhdueshëm i kapakëve të syrit, nëse do të konsideroj si një veprim i vullnetshëm, do të kishte qenë një mundim i vërtet. Procesi i ndezjes së syve, procesi i frymarrjes, procesi i tretjes dhe funksionimi i sistemit nervor, tepër kompleks, janë të gjitha funksione të pavullnetshme në organizmin trup-mendje të njerëzit. Ato nuk ka nevojë për ndonjë veprim vullnetar nga nocioni unë. Për mjeshtrin përtac, të gjitha veprimet që ndodhin përmes organizmit të tij trup-mendje janë po aq të pavullnetshme sa këto procese. Ai nuk e konsideron veten si kryerës individual të ndonjë veprimi që ndodh përmes organizmit të tij trup-mendje. Prandaj ai përmendet si mjeshtër përtac nga jurti. Një mjeshtër përtas i tillë thjesht dëshmon, pa krahasuar apo gjykuar, gjithçka që ndodh. Të gjitha veprimet që ndodhin përmes organizmave të shumë të mendjes së trupit, duke përfshirë edhe të tijin, shihen si pjesë e funksionimit të totalitetit. Ramana Maharshi, mjeshtri përtas madhështor, u pyet një herë nga një vizitor pse ai, Maharshi, nuk bëri ndonjë shërbim shoqëror, ose të paktën nuk doli dhe të predikonte mësimet e tij në vend që thjesht të shtrihej në divan. Maharshi e pyeti me qetësi: "Si e di ti se gjithçka që është e nevojshme nuk po ndodh tashmë, vetëm ndërmjet të të qenit tim këtu? Ju bëheni një mjeshtër përtac kur çdo ndjenjë kryerjes personale e humbet plotësisht. Hiqni dorë nga veprimet, hiqni dorë nga të bërit dhe do të bëheni një përtac. Hiqni dorë nga ndjenja e kryerjes personale dhe lërni veprimin të ndodhë dhe ju bëheni mjeshtër përtac." Jurti e fillon këtë seri vargjesh duke paralajmëruar kërkuesin se sa më shumë mëson dhe flet, aq më shumë i shton kujtesës, e cila është depoja nga e cila lindin gjithnjë e më shumë koncepte. Këto koncepte i shtohen kushtësimit që mbulon gjendjen originale të vetëqëndrimit. Vetëqëndrimi nënkupton mungesë të munguarit dhe konceptualizimit. Në ato momente të ralla, kur trupi është i relaksuar dhe mendja është në qetësi, ekziston një gjendje në të cilën egoja është e pavendishme. Mos vedia e egos është vedia e vetes. Kur unë mungon, është unë universali, jo personal, unë që është i pranishëm.
Në jetën e përditshme, njeriu gabimisht beson se ai ka zgjedhjen e vendimit dhe veprimit midis alternativave. Ai harxhon gjithë energjinë e tij duke u shqetësuar për rezultatet. Është për këtë arsye që Jurti i thotë se njeriu i mençur është i lirë nga palë të kundërtasi. Kjo bëhet, por kjo mbetet për t'u bërë. Është e rëndësishme të theksohet se ai nuk do të thotë se njeriu i mençur nuk është plotësisht i vetëdijshëm për atë që është bërë dhe çfarë mbetet për të bërë. Nëse do të ishte kështu, ai nuk do të ishte një njeri i mençur. Do të ishte një njeri i thjesht, një budalla. Çështja është se vetëdija e vërtet për atë që mbetet për t'u bërë çon në mënyrë spontane në veprimin e nevojshëm pa ndëryrjen e mendjes që shqetësohet për të. Njeriu i mençur është gjithashtu i vetëdijshëm se të gjitha veprimet që ndodhin përmes organizmit të tij trup-mendje janë pjesë e funksionimit të totalitetit. Ato i nështrojnë kufizimeve të karakteristikave natyrore, fizike, mendore, temperamentale me të cilat trup-mendja ishte e pajisur në momentin e konceptimit. Njeriu i mençur bën përpjekje pa u shqetësuar për rezultatet, sepse është i vetëdijshëm se nuk ka asnjë zgjedhje për asnjërin. Është e nevojshme të kuptohet qartë koncepti i të kundërtave. Çdo gjë në jetë vjen në të kundërta, dhe gjithçka që vlerëson dhe zgjedh është një nga një palë të kundërta. Të gjitha dimensionet janë të kundërta, brenda dhe jashtë, lart, poshtë, e madhe, e vogël, majtas, djathas. Vlerat tona shoqërore dhe estetike janë edhe përsa i përket të kundërtave, e fortë, e dobët, suksesi dhe dështimi, e bukura dhe e shëmtuara. Shkenca dhe filozofit tona janë gjithashtu në aspektin e të kundërtave. Ontologjia ka të bëj me qënjen dhe mos qënjen, logjika me të vërtetën dhe të remen, dhe ekzistencomologjia me realitetin dhe pamjen. Jeta dhe të jetuarit duket se nuk përbëhet nga asgjë tjetër veçse të kundërta. Janë vetëm qënjet njerëzore që merren me të kundërtat si problem. Sigurisht që ka të kundërta në natyrë, por fakti është se janë qënjet njerëzore ata që krijojnë ndarjen midis peshqve të mëdhenj dhe peshqve të vegjël, frutave të pjekur dhe frutave të papjekura, kafshëve të zgjuara dhe kafshëve të trasha, kafshëve besnike dhe kafshëve të pasigurta. Dhimbja dhe kënaqësia ekzistojnë edhe për kafshët, por nuk është problem për to. Kur një qen ka një dhimbje, ai bërtet. Kur një dre është në rrezik, sigurisht që ka frikë, por kafsha nuk pendohet për dhimbjen e kaluar dhe as nuk i friksohet rrezikut të ardhshëm. Qënia njerëzore është e shpejt për të vënë dukje se me të vërtet që ndron dallimi midis një kafshëve të trash dhe një qënie njerëzore inteligjente. Në këtë qëndrim, njeriu harron se nuk është i ndarë nga natyra, se dhurata e intelektit në qënien njerëzore është në vetvete një dhurat nga natyra. Ndodh që kjo dhurat është e dyshimt me një mprecime dytehe. Është intelekti, konceptualizimi ai që është kaku kryesor i paknajsisë së njeriut. Intelekti është përgjegjës për krijimin e ndarjes ndërmjet të kundërtave, që në fakt janë të pandashme, në kuptimin që njëra nuk mund të ekzistojë vetvetiu pa tjetrën. Është intelekti mendje njerëzore që refuzon të pranojë ndërlidhje natyrore të kundërtave si një fakt të jetës. Jeta dhe vdekja bëhen jetë kundër vdekjes. E mira dhe e keqja bëhen të mira kundrejt së keqes. Pastaj të jetuarit bëhet një proces i vazhdueshëm zgjedhjeje dhe ndjekja e asaj zgjedhjeje. Intelekti nuk e kupton se ndarja e të kundërtave është e panatyrshme dhe do të thotë konflikt dhe pakënaqësi. Në mospranimin e ndërlidhjes ndërmjet të kundërtave, i ka soptuar ato, dhe mjerimi njerëzor bazohet pikërisht në këtë ndarje. Intelekti nuk e vlerëson faktin që sa më shumë të vlerësohet diçka, aq më i fiksuar bëhet me mundësinë e humbjes së saj.
fakti i çështjes është se njeriu është i trajnuar dhe i kushtëzuar që në fillimet e tij për të zgjedhur njërin kundër tjetrit. Dhe kjo nuk mund të bëhet për arsyen e thjeshtë sepse ajo është e panatyrshme. E keqja nuk mund të zhduket dhe asë mundja nuk mund të zhduket krejtësisht. Kur një sëmundje zhduket, një tjetër gjithmonë zë vendin e saj. Fakti i çështjes është se në këtë jetë, e cila bazohet në ndryshime të vazhdueshme, është e kohë të kërkosh ato që konsiderohet e pranueshme deri në përjashtimin total të asaj që konsiderohet e papranueshme. Në të vërtetë, e pranueshme dhe e papranueshme vazhdojnë të ndryshojnë gjatë gjithë kohës në varësi të rrethanave. Lumturia konsiston në pranimin e parimit të polaritetit, duke pranuar se të kundërtat e ndërlidhura janë vetë baza e universit dhe e lëvizjeve në të. Jeta pastaj bëhet një art, duke mbajtur në ekuilibër të kundërtat e ndërlidhura. Siç edhe Lao Tzu thot, duke njohur mashkullin dhe duke mbajtur femrën, njeriu bëhet një rrjedh universale. Sigurisht, nuk i referohet aq shumë seksit sa i referohet karakteristikave dominuese të mashkullores dhe femërores. Të kundërtat e ndërlidhura, me fjalë të tjera, janë si anët e kundërta, por të pandashme të një monede. Polet e një magneti, ose pulsi dhe intervali në çdo vibrim. Relativisht, deri kohët e fundit, do me thënë, deri sa fizika newtoniane, e cila mbizotëroi për disa shekuj, u përmbys nga fizika moderne, ideja e unitetit të brendshëm të të kundërtave ishte e kufizuar vetëm tek mistikët, kryesisht ata të botës lindore. Por tani, edhe shkenca e ka pranuar realitetin si një bashkim të të kundërtave. Kështu, për shembull, pushimi dhe lëvizja nuk janë më të kundërta. Sipas teorisë së relativitetit, secila është të dyja. Një objekt për një vëzhgues mund të jetë e palëvizur, ndërsa për një vëzhgues tjetër, në të njëjtën kohë, ajo mund të jetë në lëvizje. Në mënyrë të ngjashme, ndarja midis valës dhe grimcës është dashur të zhduket kur u zbulua se në rrethana të caktuara një val do të sillej si një grimcë dhe anasjelltas. Kështu që tani kemi valët. Tani nuk ka ndarje të masës nga energjia dhe të kundërtat e vjetra tani shihen si dy aspekte të një realiteti. Ky zbulim u përjetua tmerrsisht nga njerëzit e Hiroshimës dhe Nagasakit. Mistikët lindor kanë besuar prej kohësh se një lëvizje e papritur spontane, unë jam, në vetdijen e qetë, jo i vetdijshëm për veten kjo, shkaktoi të gjithë manifestimin. Njëkohësisht me atë lëvizje të vetdijes, energjia potenciale u aktivizua dhe që atë rastësia në univers nuk ka qenë statike. Gjërat dhe ngjarjet që duken të ndara dhe të papajtueshme, si subjekti dhe objekti, e shkuara dhe ardhmja, shkaku dhe efekti, e tjerë, janë në fakt një vibracion i vetëm. Një val nuk mund të ekzistojë vetëm si uniteti i kreshtës dhe luginës. Siç e ka thënë relativisht kohët e fundit, Alfred North Whitehead, të gjithë elementët në univers ekzistojnë si një batisë dhe rrjedhje vibruese e një energjie ose aktiviteti themelor. Duke thënë të gjithë këtë për ndërlidhjen e të kundërtave, do të humbas fare pika reale se nuk kuptohet se të kundërtat nuk ekzistojnë në të vërtetë përveç se si koncept. Dhe kjo është ajo që i urti dëshiron t'i përcjellë nxënësit. Palumturia e njeriu qëndron në faktin se ai përpiqet të zhduk një nga të kundërtat. Në përpjekje të tilla, harrohet fakti që të kundërtat nuk ekzistojnë fare, përveç se si koncept. Të kundërtat janë një iluzion i krijuar nga intelekti i mendjes përmes ndarjes konceptuale.
si Lao Tzu ka thënë, kur e mendon bukurin si bukuri, shumëtia është tashmë aty. Me të vërtet, ajo që konsiderohet e bukur në një vënd, konsiderohet e shumëtuar në një vënd tjetër. Omar Khayyam ka thënë, pas një heshtjeje të çastit, foli një enë më ngathët. Ata më përqeshin se unë jam anuar plotësisht. Çfarë, a u drodh pastaj dora e poçarit? Ashtavakra thotë, kur mendja është e lirë nga palë të kundërtasi, kjo bëhet dhe kjo nuk bëhet. Ajo fiton një indiferencë të njëjtë ndaj drejtësisë, pasurisë, dëshirës për kënaqësi sensuale, si dhe çlirimit. I urti nxjerr në pa faktin e rëndësishëm se sapo ndarja shihet si një koncept i thjeshtë, të gjitha të kundërtat e ndara konceptualisht humbasin vlefshmërinë e tyre. Gjithçka që mbetet tani është ndjenja jo personale e pranisë, pa asnjë nama rupa, emër individual dhe formë un jam. Citohet përsëri Omar Khayyam ku thotë: aty ishte dera për të cilën nuk gjeta çelës. Ti ishe perdja përmes të cilës nuk mund të shija. Disa flasin pak për mua dhe ty. Atje kishte dhe më pas nuk kishte më nga ti dhe unë. Në mungesën tim dhe teje, në mungesën ndarjes, që ndron lumturia e vërtet. Nuk ka asnjë subjekt që kërkon objekt, qoftë edhe diçka që quhet çlirim. Jurti na thot qartë se lumturia nuk është diçka që një individ mund ta ndjek dhe ta fitojë. Lumturia e vërtetë ekziston vetëm kur nuk ka konceptualizim. Ashtavakra vazhdon më tej në temën e kotësisë të krijimit të ndarjes midis të pranueshmes dhe të papranueshmes si të kundërta, ku ai thot: dëshira është në rrënjën e ignorancës dhe përsa kohë që dëshira vazhdon, ndjenja të pranueshmes dhe së papranueshmes, që është dega dhe filizi i pemës në samsara, duhet të vazhdoj me doemos. Aktiviteti sjell lidhjen. Abstenimi nga aktiviteti gjeneron neverie. I çliruar nga skllavëria e të kundërtave, njeriu i mençur i vendosur në vete, jeton si një fëmijë. Ai që është i lidhur me samsaran, dëshiron të heqë dorë nga ajo për të çliruar veten nga mjerimi. Por ai që nuk është i lidhur, vazhdon të qëndrojë në samsara dhe megjithatë të jetojë i lumtur. Ai që kërkon drejtësim si një kërkues individual dhe ende identifikohet me trupin, nuk është as i nani, as yogi, dhe vuan mjerimin. Nëse gjithçka nuk harrohet plotësisht, ju nuk mund të vendoseni në vete. Edhe nëse Shiva, Vishnu ose Brahma jam prisi juaj. Jurti e filloi atë seri vargjësh duke pohuar se dëshira është në rrënjë të ignorancës dhe pakënaqësisë. Dëshira krijon të kundërta të pranueshmes dhe të papranueshmes. Përvetësimi asaj që duket e pranueshme ka brënda vetes farën e të papranueshmes për shkak të frikës së humbjes së asaj që është fituar. Edhe në rastin e sëmundjes fizike, njoja e shkakut të sëmundjes është gjysma e zgjidhjes. Në rastin e sëmundjes psikologjike, pakënaqësia, njoja e shkakut realisht nuk ka nevojë për veprim tjetër pozitiv, sepse sëmundja psikologjike nuk ka bazë konkrete. Është një fakt kurioz që një qenie njerëzore shkon te një mësues dhe kërkon një zgjedhje pozitive, si një meditim i një lloji për të hequr qafe sëmundjen psikologjike të pakënaqësisë. Shakaja është se sëmundja psikologjike është rezultat i kërkimit të diçkaje të pranueshme dhe tani po bëhet një kërkim i mëtejshëm për të hequr rezultatin e kërkimit të parë. Së bashku me kërkimin e lumturisë, vjen edhe kërkimi i mëtejshëm për një qëllim shpirtëror të quajtur ndriçim.
Kërkimi vazhdon pafundësisht derisa të rezultojë zhgënjimi. Është për këtë arsye që i urti del me deklaratën e drejtë për drejtë se shkaku kryesor i mjerimit në samsara, jeta dhe jetesa në botë kjo, është dëshira, dhe dëshira çon në kërkimin e asaj që për momentin konsiderohet e pranueshme. Me fjalë të tjera, i urti thotë: hiqni dorë nga dëshira e asaj që konsiderohet e pranueshme. Jini të kënaqur me atë se çfarë është, pa dashur ta ndryshoni atë në diçka më të mirë. Më e mira nuk do të përfundoj kurrë, dhe kërkimi dhe zhgënjimi nuk do të pushojnë kurrë. Dëshirë do të thotë pakënaqësi, të mos jesh i kënaqur me atë që është. Baza e dëshirës është koha dhe kohëzgjatja. Dhimbja psikologjike thjesht do të thotë të dëshirosh diçka që nuk është aty në momentin aktual, ose të refuzosh diçka që ekziston në momentin aktual. Ajo që i urti thotë është mjaft e thjeshtë. Ai thotë se e kaluara ka vdekur dhe e ardhmja nuk ekziston. Ajo që është e pranishme është momenti i tashëm. Momenti i përjetshëm i tashëm nga i cili mund të dëshmohet lëvizja iluzore e së ardhmes në të kaluarën. Momenti i tashëm nuk është midis së ardhmes dhe së shkuarës, por dimensioni konstant i përjetshëm, kozgjatja e jashtme. Kjo do të jetë kështu sepse rrjedha e kohës nuk mund të dëshmohet përveç nga një pozicion jashtë kozgjatjes. Mos jetoni në zhgënjimet apo sukseset e skaluarës. Mos jetoni në parashikimet e frikës dhe shpresave për të ardhmen. Qëndroni në momentin e tanishëm dhe nuk do të shqetësojeni as për lumturinë, as për pakënaqësinë. Brënda është mbretëria e Perëndisë, mbretëria e qiellit. Nuk ka nevojë të kërkohet si objekt nga ndonjë objekt njerëzor. Më në fund, ashtavakra e çliron nxënësin nga skllavëria përfundimtare e vetë mësuesit. Ai deklaron se çdo gjë që është mbledhur intelektualisht duhet të bjerë, sepse përveç prezencës së kuptimit jo personal, unë jam, gjithçka është konceptuale. Në librin Kështu foli Zarathustra nga autori Frederik Nietzsche, Zarathustra u jep dishepujve të tij mesazhin përfundimtar: çfarëdo që duhej thënë, është thënë. Çdo gjë që duhej kuptuar, është kuptuar. Tani harro çdo gjë që është thënë. Harroj gjithçka që kam thënë përveç këtij mesazhi të fundit. Kujdes nga Zarathustra. Nëse individualiteti nuk humbet plotësisht, si mund të ketë ndriçim? Iluminizëm do të thotë asgjësimi individualitetit. Kërkimi fillon me individin, por përfundon me asgjësimin e individit. Iluminimi nuk mund të jetë kur një arritje personale. Iluminizmi është një ngjarje jo personale në fenomen. Letërsia gjatë disa shekujve të fundit ka si një nga temat kryesore të saj shkakun e pakënaqësisë. Palumturia është gjurmuar në një larmi burime shmanice që nga trashëgimia te edukimi te satanaj. Por me të vërtetë ka nevojë vetëm për pak të menduar të qetë, dhe kjo është ajo që tregoni urti për të bërë të qartë se ekziston me të vërtetë vetëm një shkak i pakënaqësisë njerëzore. Është koncepti unë, nocioni një individi të veçuar si subjekt me pjesën tjetër të botës si objekt. Dëshira, lakmia, zilia, krenaria, ambicia e tjerë, të cilat përshkruhen në mënyra të ndryshme si shkaqe të pakënaqësisë së njerëzit, të gjitha kanë rrënjë nga ky keqkuptim themelor për veten individuale. Lumturia përfaqësohet me të vërtetë vetëm nga prania universale e cila nuk njeh mua si individ, pa personaliteti i vetdijes që vjen vetëm me asgjësimin e unë.
si një bërës më vete. Kontrolli, kërkimi i lumturisë së pastër, kërkimi shpirtëror fillon me individin. Së pari, një nxitje e jashtë me imponuese e kthen mendjen nga brenda. Pastaj procesi i disidentifikimit fillon me individin e identifikuar, ose duke shkuar te një mësues dhe ose duke filluar të lexoj për këtë temë. Me nxitjen që e shtyn kërkuesin pa pushim, ai bën një sasi të madhe leximi dhe fiton atë që ai e konsideron një pjesë të madhe të njohurive dhe së bashku me të një krenari të konsiderueshme si kërkues. Ajo që në të vërtet ka ndodhur, megjithatë, është se gjatë gjithë kësaj kohe, gjatë gjithë këtij leximi, pranojnë vetëm ato thënje të vërtetës që përputhen me nocionet e kushtësuara të kërkuesit. Ai ka refuzuar me lehtësi, me vedi ose pa vedi e kjo, të gjitha ato që nuk i ka pëlqyer ose kuptuar. Rezultati është një lara-lara e filozofisë personale, e armatosur me të cilën, kërkuesi bëhet gjithnjë e më i shqetësuar për të riformuar botën. Është kjo dije që i urti i thot se duhet harruar, e cila duhet të braktiset përpara se të ndodhë ndonjë gjë e vlefshme. Nëse kjo ignorancë në petkun e dijes nuk hidhet jashtë, thot i urti, ju nuk mund të vendoseni në vetveten. Edhe nëse Shiva, Vishnu ose Brahman janë para rendës si juaj. Në rrjedhën e evolucionit shpirtëror, kërkuesi, në kohën e dur, kupton se ajo që ai e kishte konsideruar si dije, nuk është asgjë tjetër vetë se ignorancë. Ai më pas i zhvesh këto rroba të dijes konceptuale, shkon lakurisht te një mësuesi vetë realizuar. Më sakt, ndodh që të udhëhiqet nga rrethanat të mësuesi i dur, i cili e vesh me rrobat e të kuptuarit të vërtet. Vetëm atëherë dëshira përmbushet dhe procesi përfundon. Procesi jo personal i disidentifikimit të vetdijes e identifikuar. Duke shpjeguar se si të kuptuarit e vërtet, vjen vetëm pas të ishet dorë nga ignoranca në formën e njohurive konceptuale. Ashtabakra tani vazhdon të përshkruaj gjendjen e njohësit të vërtet, të së vërtetës. Ai thot, si pasojë e këtij kuptimi suprem, me mendjen e ndarë të shëruar në tërësinë e saj, i mençur jeton i lumtur në kënaqësi, duke parë, dëgjuar, prekur, nuhatur dhe shijuar. Ai nuk ka asnjë lidhje dhe asnjë neveri për objektet në këtë botë, dhe kështu nuk goditet me shuplak në detin e samsaras. Mendja e tij është e zbrazët. Veprimet e tij janë pa motivim personal dhe shisat e tij nuk të rriqen nga objektet e tyre. I urti përcjell bukur transformimin që ka ndodhur. Siç e tha i Nana Zhvar 2000 vjet më parë, mendja e ndarë është shëruar në tërësinë e saj kur ju jeni në gjendje të shihni fytyrën tuaj pa ndihmën e pasqyrës. Si një epokë kineze, patriarku i gjashtë Hui Neng i zbuloi të vërtetën persekutorit të tij. Kur nuk mendon mirë dhe kur nuk mendon jo mirë, cila është vetja juaj e vërtet, fytyra originale? Çdo gjë që shihej si e pranueshme ose e papranueshme, e këndshme ose e pakëndshme, më e mirë ose më e keqe, ishte një gjykimi diktuar nga mendimi i ndarë i konceptit mua. Sa herë që një gjykimi tillë eliminohej, koncepti mua mungonte dhe ajo që mbetej do të ishte gjithë mendja, fytyra originale. Kuptimi suprem ndodh me të kuptuarit se nuk ka asgjë për të kërkuar. Në të vërtetë, kur e kërkoni atë, ajo zhduket. Dhe kur pushoni së kërkuari për të, nuk mund t'i shpëtoni asaj. I mençur jeton i lumtur në kënaqësi,
Dukepar, dëgjuar, prekur, nuhatur dhe shijuar. Me vedien e plot se është e pafajshmja e asaj që ai sheh, dëgjon, prek, nuhat dhe shijon. Çdo përvojë shqisore dhe konceptuale është një iluzion. Ajo është brëndësia e së jashtmes me të cilën jemi të rrethuar nga të gjitha anët, brënda së cilës është mbretëria e Zotit. Vedia e pastër, e pashfaqura, nga brënda së cilës gjithçka shfaqet, por jo si gjëra të veçuara. Njeriu i mençur është plotësisht i vetëdijshëm për identitetin midis samsarës dhe nirvanës. Në gjithë mendjen e të urtit, samsara shihet si nirvana në shprehje objektive, ndërsa në të njëjtën kohë, ai di se të dyja janë koncepte dhe, si e tillë, asnjëra nuk ekziston. Ajo që njeriu i zakonshëm bën, është t'i ndajë të dy dhe më pas të përpiqet të shoh nirvanën përmes mendjes së ndarë të samsarës dhe kështu godet në detin e samsarës. Njeriu i mençur është i vetëdijshëm se ai nuk është më një objekt që e beson veten si subjekt i objekteve të tjera, sepse ai e ka disidentifikuar veten. Më saktë, ka ndodhur disidentifikimi nga roli i subjektit të ndarë. Në një disidentifikim të tillë, njeriu i mençur thjesht dëshmon gjithçka që ndodh pa asnjë përfshirje personale, dhe kur nuk ka asgjë për të dëshmuar, ekziston gjendja e mos dëshmimit. Mënyra jetesës për të zgjuarin ose njeriu e mençur që e ka përshkruar i urti, mund të thuhet se është jeta e lirë ose e lumtur ose jeta nominale. Baza e tij është të kuptuarit e qartë se një jashtëquajtur individ, si një instrument i thjesht, nuk mund të jetoj si pas vullnetit dhe kënaqësisë së ti të ëmbël. Ai po jetohet si një personazh jo ndoruar në këtë ëndër të gjallë. As personazhi në një ëndër personale dhe as një personazh në këtë botë të gjallë nuk mund të jetojnë si një entitet i veçantë personal. Të dyja janë kukulla që thjesht të përgjigjen impulseve të jashtme, ngjarjeve mbi të cilat ata nuk kanë asnjë kontroll. Pranimi i pakushtëzuar i këtij fakti do të thotë jetosh i lirë. Atëherë nuk ka kufizime nga vullneti dhe ushtrimi i saj. Bërja e zgjedhjeve kjo. Në një jetë të tillë nuk ka as të shkuar, as të ardhme, as të rreshje, as refuzim, as gjumë e as gjimë, sepse të gjitha këto janë kushte konceptuale të bazuara në kohë, ndërsa qenia e zgjuar jeton gjithmonë në momentin e tashëm. Në këtë jetë të lirë, jetesë nominale, nuk lind asnjë pyetje për të kapur asgjë. Çfarëdo që vjen pranohet pa kushte. Të gjitha reagimet janë krejtësisht spontane, pa ndonjë përfshirje personale. Ajo që nuk vjen së bashku nuk është e mundur apo e mbetur pas. Çfarëdo që të ndodhë është thjesht e dëshmuar. A nuk është kjo liri e vërtet? Liri nga sklavëria e vullnetit. Sklavëria e vullnetit ndihet sa herë që ekziston ndjenja e mos dëshirës për të bërë një zgjedhje, duke dëshiruar që të mos duhej të merri një vendim. Liria është lehtësimi nga shqetësimi për pasojat e zgjedhjeve dhe vendimeve. Një liri e tillë totale është rezultati pranimit pa më dyshje të jo vullnetit tim, por tëndit o Zot. Baza kjo e të gjitha mësimeve, të gjitha mjeshtrave, të gjitha shkollave të çlirimit. Pranimi nuk është i plot nëse unë vazhdon të bëj përpjekje të qëllimshme, personale, për të arritur çdo gjë, duke përfshirë këtu ndriçimin. Pranimi është me të vërtet i plot kur të gjitha veprimet që ndodhin përmes të gjithë organizmave të mendjes së trupit, përfshirë të vetin, pranojnë si funksionimi i totalitetit, shpreja e vullnetit tënd. Jetesa aktuale e një të urti, për shkak të natyrshmërisë së saj, normalitetit të tij të dukshëm, shpesh kalon pa u vënë re, pavarësisht se ai zakonisht i trajton çështjet shoqërore dhe praktike me qetësi të jashtëzakonshme.
E tia është një lloj elegance e pavetdijshme, një aftësi e pakontestuar. I urti thot se mendja, qëndrimi, vështrimi i të urtit të të kuptuarit është bosh. Ajo që do të thot i urti është se njeriu të zakonshëm i duket bosh, sepse vështrimi, qëndrimi i vetë njeriu të zakonshëm ky, është gjithmonë i ngjyrosur nga gjykimi i çdo gjëje që percepton si të bukur apo të shëmtuar, të mirë apo të keqe e tjerë. Megjithatë, njeriu i të kuptuarit e percepton gjithçka si reflektimi i tij, si shprehje objektive e noumenit subjektiv. Kapitulli 8. Ashtavakra vazhdon. Ai që e percepton universin si univers mund të duhet të mohojë ekzistencën e tij, por ai që është pa koncepte nuk merret me të. Ai e percepton atë, por nuk e sheh atë. Ai që e percepton Brahmanin si diçka të ndarë nga vetvetja, mund të duhet të meditojë mbi parimin "Un jam Brahman". Por ai që ka tejkaluar çdo konceptualizim dhe për këtë nuk sheh asgjë tjetër përveç vetvetes, nuk ka asgjë për të medituar. Ai që përjeton shpërqendrim në vetvete, e ka të nevojshme të kontrollojë shpërqendrime të tilla. Por çfarë mund të bëjë njeriu me mendje bujare, i cili nuk e ka identifikuar veten me ndonjë shpërqendrim? I urti është i kënaqur të bëjë gjithçka që ai pritet të bëjë në rrethanat e tij të veçanta. Por në të vërtetë, nuk është i përfshirë as në bërjen ose mosbërjen e saj. I urti e ka kuptuar se ka një trup, por nuk është trupi i tij. As ai nuk është trup. Ka mendime, por ato nuk janë mendimet e tij. As mendimet ai nuk është. Ka dëshira, por ato nuk janë dëshirat e tij. As dëshira ai nuk është. Ka emocione, por ato nuk janë emocionet e tij. As emocionet ai nuk është. I urti e ka perceptuar për te hijes të dyshimit se ajo që ekziston, pasi të gjitha mendimet, dëshirat, ndjenja dhe emocionet thjesht janë dëshmuar, është një qëndër e pastër vetdijeje e cila nuk ka asnjë njoll personaliteti. Në fakt, realizimi themelor është se ekziston asgjë tjetër përveç vetdijes, dhe për këtë arsye nuk bëhet fjalë që dikush apo ndonjë gjë të identifikohet me ndonjë gjë ose të çindentifikohet nga diçka tjetër. Siç Ashtavakra thot, ai që e percepton Brahmanin si diçka të ndarë nga vetja, mund të duhet të meditojë mbi parimin "Un jam Brahman". Por ai që ka tejkaluar çdo konceptualizim dhe kështu nuk sheh asgjë tjetër përveç vetes, nuk ka asgjë për të medituar. Çfarë do të thotë e gjithë kjo në fund fundit? Përmes të gjithë këtyre vargjeve, i urti po gjuan vetëm një pikë. Perceptuesi nuk mund të jetë i perceptuari. Ajo që perceptohet nuk mund të jetë perceptues. Fenomenalisht, i perceptuari dhe perceptuesi janë të dy objekte. Prandaj, elementi perceptues, elementi subjektiv, duhet të jetë domosdoshmërisht ajo që nuk është objektive, diçka e ndryshme nga mekanizmi perceptues. Duhet të jetë i njëjti element që bën perceptimin përmes miliarda organizmave trup-mendje. Ai element perceptues subjektiv, vetdia kjo, duke qenë gjithçka që ekziston, ku është çështja e identifikimit ose çindentifikimit, përveç natyrisht, nocionalisht kjo. Rreziku në përpjekjen për të kuptuar diçka nocionalisht është se nocioni ka të ngjarë të kuptohet si realitet. Megjithatë, të kuptuarit intelektual mund të fillojë me nocionin se ignoranca është identifikimi i perceptuesit me mekanizmin e perceptimit, se robëria është identifikimi i gabuar i elementit perceptues. Perceptuesi i vërtet ky, me gjithçka që mund të perceptohet. Dhe si rjedhim,
Shpëlirimi do të thotë që identifikim nga mekanizmat perceptues dhe gjithçka që mund të perceptohet. Kur universi është perceptuar si një iluzion, perceptuesi është bërë tashmë pjesë e iluzionit dhe kështu nuk mbetet kush për të konceptuar, as kush për të medituar mbi ndonjë iluzion, robëri apo çlirim. Nuk mbetet as kush që të mohoj ekzistencën ose mos ekzistencën e universit. Nuk ka njeri që të meditoj për natyrën e tij reale. Nuk mbetet as kush që të ndjej ndonjë shpërqëndrim dhe të mendoj për ndonjë veprim korrigjues për shpërqëndrime të tilla ndërmjet disiplinave dhe praktikave të caktuara. Nuk ka njeri që të mendoj, të ndjej apo të reagoj ndaj ngjarjeve. Gjithçka që ndodh përmes atij aparati trup-mendje, shihet si pjesë e funksionimit të totalitetit në momentin aktual. Me fjalë të tjera, kur ka ndodhur perceptimi, nuk ekziston ndonjë ndryshim bisedues midis realitetit të atëhershëm që është dhe botës së pamjes, realitetit relativ që ekziston. Diferenca, kufiri, ndarja është dukur edhe me zhdukjen e konceptit unë. Një dualizëm i tillë intelektual zhduket me perceptimin që është në të vërtetë uniteti i vizionit. E dukshme dhe e pashfaqur, samsara dhe nirvana janë një. Ashtavakra i nxit nxënësin të besoj se individi i devijuar kurrë nuk mund të arrijë ndriçimin me asnjë lloj discipline, asnjë lloj praktike, asnjë lloj sakrifice. Ai po ose sklavëria në vetvete është një iluzion. Dhe e vetmja rrugdalje nga kjo robëri e keqkuptimit është përmes të kuptuarit se që nga fillimi nuk është asgjë tjetër përveç vetdijes. Nuk ka asnjë gjë, asnjë objekt, madje as qenie njerëzore. Qenia njerëzore nuk është në të vërtetë një objekt individual, por ndjenja jo personale e pranisë, vetdia këtu dhe tani, e pandryshueshme dhe e përreshme, gjithnjë e pranishme, e cila nuk ka nevojë të realizohet. E vetmja gjë që duhet bërë është të jemi ashtu siç jemi. E vetmja gjë që duhet dorëzuar është ideja se kemi autonomi dhe pavarësi zgjedhjeje dhe veprimje. Keqkuptimi është se dikush dëshiron të bëhet vetdije. Fillimi të kuptuarit është unë jam ndërgjegje. Kuptimi përfundimtar është gjithçka që ekziston është vetdije. Ashtavakra thotë: ata me një intelekt të papjekur mund të besojnë se Atmani është i pastër dhe pas një të dytë. Megjithatë, ata duan ta përjetojnë Atmanin në mënyrë fenomenale si një entitet të pavarur. Prandaj, ata vazhdojnë të jenë të pakënaqur për sa kohë që jetojnë. Ashtavakra përsëri thekson pikën themelore që fenomenalisht të gjitha janë objekte, disa të ndjeshme dhe të tjera të pandjeshme, disa të gjalla dhe të tjera të pajeta. Prandaj, nuk mund të ketë një subjekt fenomenal që e percepton një objekt si objekt të tij. Por kjo është pikërisht ajo që bën budallaj dhe çfarë nuk e bën njeriu i mençur. Me fjalë të tjera, sklavëria konsiston në besimin se ekziston një entitet i pavarur, autonom si vëzhgues në krahasim me atë që vëzhgohet. Njeriu i mençur, me një kuptim intuitiv të unitetit themelor në të gjitha objektet që përbëjnë tërësinë e manifestimit, kupton se çdo perceptim është një funksion subjektiv ose nomenal. Në mënyrë fenomenale, nuk mund të ketë një subjekt fenomenal që percepton diçka si objektin e tij. Prandaj, mund të jetë vetëm vetdia ajo që bën perceptimin, në aspektin e saj si ndjesi, përmes instrumentit të shisave në një objekt shisor, të gjithçka e që manifestohet si shprehje e saj objektive brenda vetes. Ky është kuptimi i njeriu të mençur. Është një kuptim në të cilin nuk ekziston asnjë kuptim individual si një entitet. Kjo është ajo që thotë Jurti kur thotë se të mençurit, kur shohin manifestimin, nuk e perceptojnë këtë
këtë objekt apo atë objekt, por vetëm vetdijen në të cilën është faqur manifestimi. I urti thot se sklavëria e personit të zhgënjuar qëndron vetëm në faktin se ai nuk e konsideron veten si objekt që është në të vërtetë, si çdo objekt tjetër në manifestim, por si subjekt i objekteve që ai mendon se i percepton. Me fjalë të tjera, robëria është rëmbimi i subjektivitetit nga një objekt i ndjeshëm. Objekti ndjesor njerëzor gabimisht beson se ai është subjekti, ndërsa ajo që ai është në të vërtetë nuk është subjekti, por ndjesia brenda. Megjithatë, ndonjëherë një keqkuptim i tillë nuk eklipson plotësisht intuitivën në shikim dhe kështu fillon kërkimi i kërkuesit për natyrën e tij reale. Shakaja natyrisht është se kërkuesi ende mendon për veten si një entitet individual subjektiv dhe kërkon natyrën e tij reale, do me thënë iluminimin, si një objekt. Është për këtë arsye që çdo mjeshtër i Advajtas, jo dualitetit, vazhdon të përsërisë se iluminizmi nuk do të thotë asgjë tjetër, vetëm se të kuptuarit se iluminizmi nuk është diçka që duhet arritur. As nuk është diçka që nuk duhet arritur. Nuk është se ne tashmë e posedojmë atë, siç thuhet ndonjëherë gabimisht, por për arsyen më të thjeshtë se ndriçimi është ajo çfarë ne jemi, jo ajo që mendojmë se jemi. Kjo që po kërkon është po aq iluzore sa ajo që po kërkohet. Është për këtë arsye që Buda u detyrua të thoshte se nuk kishte arritur asgjë. Si objekte fenomenale, ne kurrë nuk mund ta dim atë, as nuk mund të bëhemi ajo, sepse ne jemi ajo. Në këtë kuptim, në këtë perceptim, çdo mendim, çdo kërkim, çdo arritje pushon. I urti pyet, si mund të ketë ndonjë shikim të vetë natyrës dikujt nga i që shë vetëm këtë ose atë objekt kur percepton manifestimin fenomenal? Perceptimi nuk mund të ndodhë kur përsa ko që ekziston perceptimi i diçkaje si një objekt i veçuar. Një perceptimi tillë shoqërohet në mënyrë të pashmangshme nga një interpretim psikik i atij perceptimi si të pranueshëm ose të papranueshëm. Ekziston një histori rreth gruas sufi, Fakir Rabia. Ajo ishte ulur brenda kasollës së saj një mëngjes herët, duke qëndruar në vetveten e zhytur në meditim. Një tjetër fakir me emrin Hasan po kalonte rrugës për në xhami. Ishte një mëngjes i mrekullueshëm dhe Hasani po shijonte fladin e freskët rreth tij, i fundit nga yjet në qiellin e ershëm të mëngjesit. Ai vuri re se Rabia nuk ishte dal nga kasollja dhe kështu i thiri asaj: Rabia, çfarë po bën atje, kur i plotfuqishmi po na krijon një mëngjes kaq të bukur që edhe zogjt po e shijojnë lirshëm dhe po e shprehin kënaqësinë e tyre në këngë? Pse të mos dalësh dhe të vlerësosh këtë bukuri të universit të të plotfuqishmit? Rabia qeshi dhe u përgjigj: Hasan, miku im, sa kohë do të rish jashtë dhe të shohësh bukurinë e jashtme? Eja brenda dhe njihe atë që e ka krijuar këtë bukuri të jashtme. Dhe me njëherë, Hasani kuptoi thellësinë të kuptuarit që kishte arritur Rabia. Ai e kuptoi se duke parë jashtë do të shihni vetëm objekte. Duke parë në brendësi, duhet kuptuar qartë, nuk do ta shihni subjektin, sepse nëse e shihni, subjekti që shihni do të jetë vetëm një tjetër objekt. Nëse shihni fytyrën tuaj në pasqyrë, do të shihni imazhin tuaj. Edhe nëse e hiqni pasqyrën dhe i mbani sytë mbyllur, në syrin e mendjes tuaj të ndarë, do të shihni përsëri imazhin e fytyrës tuaj. Duke parë vërtetë në brendësi, ju nuk do ta shihni veten si subjekt, sepse nuk mund të ketë subjekt fenomenalisht. Ajo që ndoshta do të shihni është mungesa e vetvetes si objekt. Kjo munges shpesh përshkruhet si zbrazësi. Për sa kohë që një objekt në identitetin e tij të gabuar si subjekt, shenjë tjetër objekt
nuk mund të realizohet kurrë se të gjitha objektet janë objektivizmi, pasqyrimi i subjektivitetit. Dhe më e rëndësishmja, edhe kjo zbrazësi është një koncept. Realizimi përfundimtar ndodh vetëm atëherë kur mohuesi i këtij mohimi vetë mohohet. Kjo do të thotë kur vetë kërkimi pushon. Ashtavakra vazhdon të përshkruaj jetën spontane, jo vullnetare të qenies së zgjuar. Njeriu i mençur është i lirë nga mendimi, edhe kur ai është duke menduar. Ai është i lirë nga organet shqisore, edhe kur i përdor ato. Ai është i lirë nga intelekti, edhe pse është i paisur me të. Ai është i lirë nga egoja, edhe pse ai e zotëron atë. Ajo që ky varg tregon është fakti se edhe pas ndriçimit, organi trup-mendje përmes të cilit ka ndodhur ndriçimi vazhdon të funksionojë si një organizëm fenomenal. Që ky organizëm të funksionojë, domosdot duhet të ekzistojë një qendër operacionale, funksioni së cilës është të organizojë dhe drejtojë operacionet e dukurisë për të cilën është në krye. Për më tepër, që ky organizëm të funksionojë në raport me organizma të tjerë njerëzorë, duhet të ketë domosdoshmërisht një identitet me secilin organizëm të veçantë. Kështu, edhe personi i ndritur duhet të ketë një identitet të tillë me një organizëm të caktuar, për të cilin forma ka një emër. Me fjalë të tjera, edhe pas ndriçimit, aparati trup-mendje vazhdon të jetojë dhe i përgjigjet një emri të caktuar. Dhe në atë mas edhe qenia e ndritur e identifikon veten në një trup të caktuar. Në këtë mas, njeriu i ndritur mendon dhe vepron dhe organet e tij shqisore funksionojnë, pikërisht si çdo njerëz i zakonshëm. Por ka një ndryshim të madh që nuk shihet lehtë nga njerëzit mes të cilëve ai jeton. Njeriu i zakonshëm i konsideron të gjitha mendimet si mendimet e tij, të gjitha veprimet si veprime të tij, sepse ai identifikohet me trupin si unë dhe lidhet me impulset e ndryshme afektive që lindin në atë kompleks psikik. Ai identifikohet me qendrën operative si një entitet i veçuar. Ky identifikim si entitet personal, si veprues i veçuar me vullnet, është kaku i mjerimit dhe i robërisë. Njeriu i mençur nga ana tjetër e një qendrën e veçantë operacionale, përgjithsisht e konsideruar si në kokë, të jetë po aq fenomenale sa vetë organizmi psikomatik. Dhe për këtë arsye, nuk e identifikon veten si një entitet më vete. Për të, ngjarja e iluminizmit ka zbuluar natyrën e tij reale si subjektivitet që funksionon përmes qendrës fenomenale. Të gjitha funksionet që ndodhin përmes trupit thjesht dëshmojnë jo si veprime të tij personale, por si pjesë e funksionimit të totalitetit. Kjo është ajo që do të thotë Ashtavakra kur thotë se njeriu i mençur është i lirë nga mendimi, edhe kur ai është duke menduar, sepse ai nuk e konsideron të menduarit që ndodh në mënyrë spontane si të tijin. Është i lirë nga organet shqisore edhe kur i përdor ato, sepse organet shqisore i përkasin trupit dhe përdorimi i tyre drejtohet në organizëm në mënyrë spontane nga qendra operacionale fenomenale. Dhe njeriu i urtë nuk është vetja duke i përdorur ato. Ai është i lirë nga intelekti, edhe pse është i paisur me të, sepse nuk ka dëshirë personale apo motivim të njeriu të mençur pas përdorimit të intelektit. Ai është i lirë nga egoja, edhe pse e zotëron atë, sepse egoja shtrihet vetëm në qendjen operative fenomenale, e cila është po aq fenomenale sa vetë pamja, dhe jo si një entitet i veçantë me një ndjenjë të kryerjes personale. Ky ishte edhe fundi i librit Esenca e Ashtavakra Gita nga autori Ramesh Balsekar. Ju uroj gjithë të mirat dhe faleminderit.